anonsi çdo të në martë mërkur, në orën 22 dhe të ejnë në orën 21. Emisioni sot është një emision i cili ndahet në fakt në tre pjesë. Në pjesën e parë të emisionit, një prej personazheve ndoshta më interesant botës shqiptare, ish president i Kosovës, ish zëvendës kryeministri i Kosovës, ish ministri i jashtëm i Kosovës, njëkohësisht ndoshta njeriu më i pasur në Kosovë, një ndër më të pasurit mes shqiptarëve dhe ndër më të pasurit në Ballkan, me një histori jashtëzakonisht interesante. Bexhet Pacolli do të jetë i ftuar i emisionit Opinion. Në fakt, më shumë sa Bexhet Pacolli do të jemi ne që ta vizitojmë atë në banesën e tij, një shtëpi në fakt madhështore në periferit Prishtinës, është kjo që po shihni pas spinës time, një prej shtëpive më të mëdha që mund të vizitosh dhe njëkohësisht një prej shtëpive mikpritëse të shumë personaliteteve botëror dhe padyshim shqiptar. E shtrirë pra në zonën në diku rreth 20 km në periferit Prishtinës, kjo shtëpi e ndërtuar nga vet kompania Mabetek se Bexhet Pacolli është edhe një mini muze i gjithë po e quaj karrierës dhe jetës së tij. Bexhet Pacolli na ka pritur sikur se tash në shtëpinë e tij duke dhënë një intervistë shumë interesante, një intervistë në cilën ai fokusohet në të gjithë etapat e jetës së tij, që nga fëmijëria në Kosovë, që nga ikja prej Kosovës gati-gati në moshën e adoleshencës shumë të hershme dhe gati-gati me një trishtim për arsye se njëri prej shokëve i tha ti nuk mund vish me pantallona të grisura më në shkollë. Kalimi i tij në Gjermani, një zinxhir rastësish që qenë fatlume për të. Më pas vendosja në Zvicër, si dhe hyrja në botën e biznesit, fillimisht në Zvicër dhe më pas, pra për një kompani zvicërane dhe më pas si individ vetë. Po ashtu, ne jemi fokusuar tek disa nga ngjarjet që kanë shënjuar jetën e tij dhe që kanë qenë dhe një event në nivel global, siç ishte rikonstruksioni i Kremlinit, raportet me ish-presidentin rus Boris Jelcin, raportet me presidentin rus aktual Putin dhe njëkohësisht gjithë shtrirja e aktivitetit tij në Rusi, në Kazakistan dhe në vende të tjera të botës. Ai ka folur po ashtu për raportet që ka pasur me politikën e Kosovës, për raportet që ka pasur me drejtuesit politik në vend, si dhe për gjithë karrierën e tij. Është përgjigjur dhe pyetjes çfarë do të thotë kesh jetën e njeriu kaq të pasur dhe po quaj një shtëpi dhe një jetë të tillë. Është shumë interesante intervista ti mbi të gjitha, sepse rrëfimi është një rrëfim gati-gati fantastik që shkon në më shumë se sa 50-60 vite të karrierës së ti. Le ta ndjekim Bexhet Pacollin, cili do jetë pjesë e parë e emisionit. Sikur se thash, një emision mjaft interesant i fokusuar tek karriera dhe jeta e tij. Më pas, në pjesën e dytë të emisionit, ne do të fokusohemi tek një histori tjetër që lidhet me aktualitetin dhe që po ashtu është mjaft interesante. Shqipëria u rendit nga Organizata Botërore e Turizmit si vendi me rritjen më vendi tret me rritjen më të lartë në rajon. Në fakt, ajo që bie në sy është një rritje jashtëzakonshme e kapacitetit në aeroportin Nën Tereza të Rinasit. Aeroporti i cili u ndërtua u dha si koncesion në vitin 2004 me idenë që do të plotësonte 3 milion pasagjer diku rreth vitit pra pas thuajse 20 vjetësh diku rreth vitit 2024, ka pasur 5.2 milion pasagjer vitin e kaluar dhe supozohet që mund të ketë një numër të përafërt për rreth 8 milion pasagjerësh. Vetëm në 4 muajt e parë të këtij viti ka 500.000 pasagjer më shumë. Po sa i përgatitur është aeroporti për të përballuar një fluks të tillë? Pra një fluks të tillë pasagjerësh i cili është ishte i pa planifikuar për aeroportin e Tiranës dhe mbi të gjitha kush janë linjat kryesore, cilat janë destinacionet që ndikojnë më shumë, çfarë po bëhet për të facilituar ikjen dhe ardhjen e pasagjerëve. Mbi 76 fluturime në ditë ardhje dhe ikje nisen nga aeroporti Rinës në ditë normale, ka shkuar mbi 100 në momente të caktuara ose në ditë caktuara të veçanta. Është shumë interesant një reportazh që ne kemi bërë përmes aeroportit Nën Tereza, jo në pjesën e njohur nga pasagjerët, por në pjesën që pritet të hapet dhe që ka pasur sot mbasdite dhe ceremoninë. Është një pjesë e cila e zgjeron gati me dy fish kapacitetin e aeroportit dhe sjell atë në standardet e aeroporteve moderne dhe bashkohore kudo në botë. Ndërkohë në pjesën e tretë të emisionit Historitë e të Enjtës është shumë interesante, jemi fokusuar tek parada e shqiptarëve në Manhattan, parada pritet të mbahet 15 aparat. Pritet të mbahet ditën e shtunë rreth orës 10 paradite, diku rreth orës 12 do fillojë lëvizja. Parada ka zhvilluar e para, është zhvilluar 15 vjet më parë. Pra ka nisur në vitin 2008, prej 15 vitesh duke hequr 2 vitet e pandemisë, ajo është mbajtur çdo vit duke shtuar pjesëmarrësit shqiptar, duke shtuar vëmendjen, duke shtuar në një farë mënyre edhe pranin shumë të madhe të organizatave dhe të gjitha shoqatave të emigrantëve. Është paradë shqiptarëve të Shtetit të Bashkuar të Amerikës, është më shumë me pjesëmarrje të shqiptarëve të New Yorkut, një shtet ku shqiptarët janë të jetë prezent, por njëkohësisht është një paradë të gjithë shqiptarëve. Ka shqiptar nga çdo cep i Evropës që marrin pjesë në këtë paradë, ka shqiptar nga vende të tjera, nga kontinente tjera që janë në Manhattan, ajo nis në Avenyn e 6 ose Avenue of Americas dhe zgjat
disa orë, pra që prej 10, 9, 10, mëngjesit, e deri në orët e mbasdites. Është një fest reale shqiptarëve, është një fest reale kuqezi. Është një, po quaj një reagim manitës i shqiptarëve dhe natyrisht është një lloj kredoje morale, një lloj manifestimi edhe i krenarisë tyre. Shpresoj që shqiptarët e Shtetit Bashkuar të Amerikës, po dhe vendet e tjera që kanë mundësi, t'i bashkojnë kësaj parade ditën e shtunë në orën 10 në avenyn e 6 për të qenë, atë për dëshmuar edhe njëherë atë se sa e rëndësishme është të ruhet identiteti kudo që jeton, të ruhen rrënjët prej nga vijnë. Është një parade që organizohet nga rrënjët shqiptare dhe që nis ditën e shtunë, pra në datën 10 qershor në orën 10, 19 paradite. Ndërkohë, le të kalojmë tani tek pjesa e parë e misionit, sikurse thash, Bexhet Pacolli, njëri prej shqiptarëve njëri prej personazheve më interesant të botës shqiptare, ish presidenti i Kosovës, ish zëvendës kryeministër, ish ministri i jashtëm, një prej shqiptarëve më të pasur dhe një prej njerëzve më të pasur në Ballkan, rrëfen jetën e tij. Duket si një jetë prradhash, por është në vërtet një jetë manice, e cilën ai rrëfen në shtëpinë e tij, në banesën e tij, regjia mund t'i vendos pamjet më shpinës time, diku në periferi të Kosovës, një banesë që është po ashtu shumë interesante, është kjo që po shihni më shpinës time. Le të shohim se cili është rrëfimi i Bexhet Pacollit. Bexhet, përshëndetje. Mirë se vjen. Mirë se gjeta. Si je? Si kalon? Si ke qenë? Mirë shumë. Si të shkojnë punët? Mirë, mirë se vjen. Shpia gjithmonë në formë. Po. Kemi ardhë shumë herët, kur sa po u ndërtua, tash i ka marrë formë të mamë, po jo? Sigurisht. Sa ko kalon Prishtinë dhe... Gjithmonë e hapër për mësafir. Onë gjithmonë këmë thonë se kutimi i kësaj shpia është atëherë kur është e hapër për mësafir, edhe kur premton kohë. Pret shumë mësafir? Gjithmonë. Po, rri shumë Kosovë apo rri dhe në Zvicër? Si e ndanë kohën? Tani, për tani një tretës të kohës jëmë këtu, një treta në Zvicër dhe një treta në aeroplanë. Luftim, në avion, që shpia jote e tretë. Ashtu. Këto janë të kodrës, apo jo? Dy po, të dhëme të kodrës. Dy të kodrës dhe këto i kam marë prej ti dhurat. I ke marë dhurat prej kodrës? Prej kodrës, ditë të fundit jetës ti. Dhe praktikisht ju keni dhe një pjesë të fondit Ibrahim Kodrës, apo jo? Po, Ibrahim Kodra kalon një pjesë të madhe, 60% të fondit ti, praktikisht tek ne, shoqja ime, e u dheq fondacionin. Se nuk i ekspozonin në Shqipëri, do ishte shumë bukur të ekspozonin Tiranë. Ne kemi bërë një muze në Lugano, por amaneti ti ka qenë që në Tiranë bëhet një muze, dhe ato të... Vendosen atje. Dhe kjo do të ishte dëshira, kërkesa e ime, po edhe dëshira e ime shumë e madhe që të ndodhë. Besoj dhe kjo është mirë që të zgjidhet, ndërkohë sa e madhe është shtëpia, Bexhet? Po, një shtëpi aqë sa jetohet praktikisht prej fëmijëve të mi, tani fëmijët janë kalamajt, janë rritur, dhe e jetojnë këtë shtëpi. Është ndërtuar gjitha nga Mabeteksi, nga kompania jote? Çdo gjë është prodhimi yti? Unë këtë e kam fillu të ndërtoj, por kom qenë kundër, se më ka duk e madhe. Vllazërit e mi insistojnë dhe thonë se kemi ndërtuar krejt botën dhe kështu do të jetë shtëpia e ardhshme. Dhe mu më përcaktojnë. A që vlezërit që ta përcaktun se si duhet ishte shpia? Duhet jetë mes 4.000 dhe 5.000 metrë katëror. Shpia? Dhe kështu ndodhë. Që i mori formën e një, ma e madhe tani se janë shtuar. Ndërkohë, sa vëndet botës keni ndërtuar? Po,
Po thuj se në shumë vendet botës, në çdo vend të lindjes, tani kohë të fundit edhe në Evropën Qendrore dhe në Afrikë jemi prezent. Edhe në Afrikë, edhe në lindjen Evropën Qendrore dhe në lindjen... Ashtu. Po, ndërkohë, a është Kremlini, krenaria juaj më e madhe? Po, është si masterpiece i mabeteksit ende, por arsye se Kremlini me 2-3 objekte tjera kanë hyrë si trashëgimi e kulturës, do të thotë, mbrohet nga UNESCO. Mbrohet nga UNESCO. Dhe kjo ka ndodhur eksakt mas... Mas restaurimit që i bët ju. Do të pyesim pas për Kremlinin, po më duket interesante. Kjo shërben si një lloj ekspozitori i udhëtimeve, i dhuratave, ja, që nga dhe Çelësi i Tiranës, po? To janë dhuratat cilat janë dedikuar për mua dhe janë aq të vlefshme sa dhe jeta ime. Janë dedikuar për ju, edhe ajo poshtë, që nga një gjë shumë interesante. Çdo gjë që është këtu dhe ajo që mu më gëzon tepër dhe më bën krenor, janë dekoratat cilat ku marrë nga shteti shqiptar. Unë me krenari e thëmë se jam... Kjo është nderi i kombit, e? Jam nderi i kombit që ku marrë... Presidentit Nishani. Bujar Nishani dhe qytetarë nderi i 4 qyteteve të Shqipërisë. Po këto janë po ashtu pjesë dhuratash dhe... Janë dekorimet ndryshme që vinë nga shumë, po mendoj, fondet ndryshme dhe normalisht kjo poshtë është jeta ime. A janë librat tu? Libra, po. Libra dhe botime nga... Duke fillu prej vepra, edhe këtu, dhe qka ishte në mendjen time, unë kom digitalizu, po thuj se gjithë jetën time. Ke digitalizuar gjithë jetën? Gjithë jetën. Digitalizohet të tjeta jote, se më duket pak e vështirë. Ma i shumë ullje, ngritje, up, down, që ke pasur? Unë kom qeni kujdeshëm gjdo pjesë një letrës, nuk e kom hudhë, po gjithmonë e kom rrujtë dhe atë e kom digitalizu tani. Edhe këto janë çmime që keni marrë? Po, janë çmime të ndryshme, por objektet e ndryshme, prej, tash me po, janë edhe çmime të nderi, po me dhe qytetarë nderi, i shumë shteteve, shumë qyteteve në përbotë. Edhe kjo është po pjesë e... Po, pjesë kështu, po. Në qdo kush që më ka dhuru diçka... Edhe këtë i tjedhim një sy e këtyre se që nga pjesë interesante? Nuk e kom hudhë, gjithmonë e kom pru edhe kom... Çdo lloj dhurate që ke pasur. E ja dhe keramikat e kodrës prapë. Ashtu. Qen ka shumë interesante. Dhe kam edhe një certifikat që jam laureat i çmimit më të madh aziatik, Gucci Peace Prize, në Manila që mora për shkak, shkaku ishte për shkak lirimit të një diplomati që ishte Peng, që ishte marrë Peng, Shqipe Habibin, po. Në Afganistan, dhe ata nuk i harrum këtë dhe më ftu dhe më dhanë këtë shmime. Ta dhanë këtë shmime, vetëm një gjë më ka çuditur, ke shpëtuar disa veta, jo vetëm Shqipe Habibin, dhe një pilot në Afrikë, si arrin të negociosh me ta? Paguan apo e zgjidh? Nuk është të pagesë, është gjështë të një profeci që gjyshim më kalën. Që ishte? A i thoshtë gjithmonë, kalo dhe kujdesu që dera mos të mbyllet mbrapa. Ti e gjithmonë e hapur. Edhe unë gjithmonë ku kom kaluar, jom kujdes për këte dhe dyrt kam betë hapur. Dhe kjo pjesë e truprojës nderit si presidenti Kosovës e bëhë? Po, ishte një insert një jetën time, që po ashtu me nësi. Kalon gjurëm? Kalon pak, por ishte edhe një mësim për mua. Pse? Që shumë gjona duhet të kalkulohen, jo të bësh nga besimi, edhepse unë jam i prirur që t'i besoj njerëjut. Nëse nuk i besoj njerëjut, kujt t'i besosh një të kujt? Por, këmë po se, para se t'i besosh, duash edhe të mendosh kujt t'i beson. A ishte zhvilluar nga politika? Po, drejta me thonë po, për arsye se unë kam menduar gjithmonë që të qenurit politikë, është kuptim pjote, që t'jeshi sinqert, që t'jeshi drejt dhe t'përnosh drejt. Dhe sinqeriteti me politikën rralë ka një lidhje. Nuk ishte harmoni mes sinqeritetit
bes mbajtjes dhe politikës. Shumë interesant. Dhe këto vijojmë të jemi në të njëjtat kushte të dhuratave që lidhen me momentet caktuara. Po, shumë, edhe shumë, edhe një dy dhoma tjera dhuratave. Dhe dy dhoma tjera të mbushura me dhuratave. Që unë nuk di ku të lidhen. Dhe kjo është pjesa që pret njerëzit? Po, kjo është ajo pjesa kryesore praktikisht që ose dashun për mua se këto kumplit jashtëzakonisht shumë njerëz dhe njerëz transition. Shqiptar apo dhe të huaj? Kur thom transition për arsye se për shembull, kanë qenë miqtë e mi të shpirtit. Unë me qenë edhe dikush krejt apo mirë, por nëse është mik i imi, ai është i rëndësishëm për mua. Ndërkohë, kam përshtypjen që edhe personazhe që kanë ardhur dhe kanë lobuar për Kosovën kanë qenë pjesë këtu apo jo? Këto është vizitu praktikisht pothuajse prej 90% delegacioneve që kanë ardhur me po Prishtinën, një pjesë e madhe e tyre kanë ardhur. Kanë qenë dhe pak meje dhe kështu që kanë qenë dhe miq në shtëpinë tuaj. Po, ashtu. Keni apartamente për miq brenda shtëpisë? Po, janë 4 apartamente. 4 apartamente të plota. Që janë të rezervuar vetëm për ta. Dhe kjo është tavolina e darkave më zyrtare? Një prej tavolinave. Një prej. Sa tavolina ka shtëpia? Po, janë tre vende ku mundemi. Sa veta mund të ftosh njëkohësisht? Po, dikon deri 120 veta. Unë 120 veta? Në kom një aneks në anën tjetër. Ja, shkoj me shoj. Atëherë ku është... Pra ti keni tavolina për 120 miq? Po, 120 miq ku mund të rrit... Ka shumë njerës që nuk besoj se mendojnë që dikush në jetë ka më shumë se 120 miq. Po, unë besoj se ashtu ka kërkuar intenziteti dhe ajo begatia e jetës time. Edhe pamja është shumë e bukur. Ajo është pjesa e miqve, po atje sa veta qëllnërin? Aty jetë edhe iftarët, mos gaboj. Po, edhe iftarët, edhe aty mund të mlidhen deri 120 persona që kanë pjesën e ndejes edhe pjesën e ushqimit. E kanë dhe ndenjë dhe ushqim. Edhe ushqim. Se zgjodhe këtë vend me jetë? Po, që nga dhe perëndimi mrekullueshëm. Një vend nga ku unë shoh 70% të kufirit të Kosovës. 70%? Si e shef 70%? Prej nalt, kësa po? Dhomë nalt, unë shoh praktikisht prej Karadaku, që është aje pjesë atje. Atje është Karadaku? Karadaku dhe shoh kufirin që shkon në kodrat e dyta atje dhe shkon... Gjesh me Shqiprin apo e këtu? Këtu është me Shqiprin, atje me Malin e Zi, dhe me Serbin, atje shkon deri te Kopalniku. Pra ti shef 70% të kufirit të Kosovës? 75% të kufirit të Kosovës. 2/3 të kufirit të Kosovës. Në mëngjes, kur nuk kam... 3/4, po? Kur nuk kam njegun, unë shof gjdo detaj, po thujse. E njëje këtë vënd para se ndërtoj e shpinë këtu? Po, e kam gjurmu disa kohë dhe e zgjodha këtë. Por arsye se këtu nuk vjen edhe ajo pjesa e po e quaj ashtu e dytë e ajrit nuk arrin këtu dhe është ajri pastër, është një vend i qetë. Ku je lindur, pak? Je lindur diku aty, më tutje? Jo, unë e kom lindur ka lindja dhe. Në Marec, në anën tjetër, ë? Anën tjetër, ku është Malësia, Marec, e pjesën. Sa larg nga Prishtina? 36 km. 36 km nga Prishtina. Dhe pastaj u vendosën Hajvalia, po jo? Unë këtu kum kaluar një pjesë të madhe të jetës, praktikisht për arsye se të madhe. Unë kom kryu shkollën e mesme këtu, dhe pas këthimit nga perëndimi, ku pata studiuar, unë kalova dhe një 2 vjetë. Edhe isha i lidhën me Prishtinën, unë vija këtu gjdo ditë, po thujse, dhe definitivisht e lash Kosovën, Prishtinën, vitin 75. Ndërko, shpia me gjithë oborin, sa është obori? Janë duket në mes 24-25 hektar. 25 hektar është obori shpisë, rrët 250.000 metra katrorë. Është vërtet që ke një mini hidrocentral të ndim për të prodhuar energji? Po, unë prodhoj energji me energji solare. Me energji solare, e? Po, ashtu. Nuk konsumoj kombustion fare, po shfrytëzoj energjin nga nën toka. A, po, atë geotermike. Dhe tani unë do të ndërtoj edhe një pjesë me energji fluorescente, do të thetë me dritë.
prodhimin e energjisë. Ka që bukur është perëndimi gjithmonë? Gjithmonë është i bukur dhe pse këtë vend e dua se ka një perëndim të qetë dhe mazditja këtu është një fenomen i rrallë. Pra e prisje nga edhe zjarri shumë i bukur. E prisje që nga mareci, nga ajo jeta e vështirë do ishte kaq i pasur. Ulu, se te na është një adet që musafirit ulet i pari. Faleminderit për vizitën. Është adet që ulet i pari musafiri? Po, duhet gjithmonë ti lesh vendin që musafiri e zgjedh. Kështu që ajo mua ma zgjodh e ti. Më the vet ulu. E konsideroj se është vendi më i privilegjuar. O gjahu me ndeshpesh? Unë mendoj se nuk kësht asgjo e jashtë zakonshme. Mu më thonë njerëzit i pasur, por unë e konsideroj se aty me ndohet në shpirtin tim, unë kam shpirt pasur, por asyri se nuk dit me ndoj kesh për askend, dhe gjdo kujt ja dëshiroj matë miren, dhe unë kam shumë miqë, dhe unë besoj se ata mu më bëjnë të pasur. Jeta e njeriu është shumë interesante, se do të thotë ka njerëz të cilët edhe me të ardhurat më modeste din ta gëzojnë jetën e tyre, din ta organizojnë jetën e tyre. Po besoj që financat e mira të mundësojnë një jetë shumë komode. Normalisht, ai që thotë ndryshe nuk ka drejt, sigurisht se qetësinë ta jep edhe standardi jetësor që ti ke krijuar. Financat ta mundësojnë një standard më të mirë jetësor. Dhe prej ati standardit i ke edhe mundësi ma tepër, do të thetë që të kesh edhe miq ma tepër. O është gjogjo e lidhur. Mirë, partjetër, me financët. Por normalisht e ju e dini blendi që nuk është asgjo e falur prej askujt. Jo, të dojë të të pyesja. Kur ishe në nxënës në vitet e para të shkollës pedagogjike në Prishtinë, si u largove nga Prishtina? Po unë... Jeni shëmbulli tipik, po themi, i qytetarëve të Kosovës cilët ndërtuan një jetë prospere në perëndim, jo në Kosovë. Pra duke u larguar, si u largove nga Kosovë? Unë isha pak i lasdruar nga fati se unë 8 vjeçarën e kreva për 7 vite. Ishte 8 vite 8 vjeçarja këtu në Kosovë, shkolla filore. Dhe kisha të drejtë që klasën e 7 të i kaloj kështu me provime private ose t'jashtë zakonshme. Në basi që unë kisha për cilë klasën e 7 me motrën time e cila ishte ndrimin e parë dhe unë isha për cilë atë dhe aty mësoja edhe lëndën e vitit 6 ku isha dhe vitit 7. Kështu që unë ju parashtrova provimeve, i dhash provimet me sukses dhe kalova në vitin e 8 dhe kur erdhen në shkollën pedagogjike, mu duk gjatë 5 vite dhe kështu edhe aty bona një veprim që nuk di, që ditëm nga njerë si kom ditë atëherë me bo, dhe ashtë provimit diferenciale për vitin e 4 të shkollës normale kalova në gjimnaz, ku si maturant dhe për 4 vite kreva edhe gjimnazin edhe shkollën pedagogjike. Si ishte jeta e një qytetar, e një personi që vinte nga fshati, e që më tepër nga malësia e Prishtinës në kryeqytetin e vëndit? Unë me dy palë pantalona dhe me dy palë këpucë e kom kry shkollën. Dy palë pantalona dhe dy palë këpucë për të kryer gjithë vitet e studimit. Normal, është dashtë të kursehet dhe unë kom ardhë shembëll. Dhe për dit nga Mareci vije me autobus? Nëse këm posë fatë me një pjesë të rrugës me autobus, nëse jo edhe këmbë. Në këmbë 30 km? 36 km. Këm ardhë... Shkoj edhe vje 36 km për të shkollu? Në mëngjes, jëmë zgju, heret, ora 6, jo, para 6-ve, me një pjesë, do të të përgaditjeve, që këm posë bukë, djathë, nga shtepia, kom mardhë në qytetë, kom pas një banesë të vogël dhe derit mërkurën. Mërkurën ma buka nuk është, ka qene, nuk kom mund me hangër për asy se... Ishe ftof ishte. Ka kaluet, do të thetë, është degradu. Dhe të mërkurën normalisht ka qene dita kur unë prapë ku mund të tuën fshatë,
Prapë jo komorë bukë tjetër edhe komorë edhe për ditën e ajtët, premten edhe të shtunën. Po, në raport me nxënësit e tjerë shkollës, kishe diferencime për arsye gjendjes ekonomike? Ka pas shumë diferencime, shembull unë nuk di si është, nuk kom ditë si është pushimi i gjatë, kanë qenë pushimet 15 minutë që, mas gjdo 2 orëve, dhe unë në ato pushime edhe nuk kom dalë fare jashtë, por arsye, ke qenë i diferencumë, por arsye se unë atëherë isha edhe pakurrita dhe e kuptoja se atë lënjën onësh të ashtu quajtur mikroborgjezisë qytetare. Ata ishin veshur më mirë, ata kishin më tepër dituri për bontonin e jetës, ata kishin shprehje më të bukura mes veti dhe ti automatikisht ke qenë lënë onash. Po, i anashkaluar dhe imagjinuar. Dhe kështu në preferu që të ri në klasë dhe të pregaditën për... Si u lërguar për Gjermani? Unë kreva shkollën, do të gjimnazin, dhe në 7 orë diplomova edhe në shkollën normale. Po. Kisha 2 diploma. Dhe ishte një verë e stërë ngarkuar, por arsye se u përgatita, do të thëtë, në dy diplomime. Dhe kështu, shtatori mu më zuni pa u regjistruar në asnjë fakultet këtu. Shkova e gjeta një nish, u regjistrova në fakultetin filozofik, degën e gjeografisë. Po. Dhe aty ishte... Në fakt, paske shkuar fiks aty ku duaj, po, se kam përshtypjen ke shëtitur gjithë botën tani. Disi, edhe këto profecit e gjyshit tim kam punu se thashte, ti do të thosh shumë. E thosht e gjyshi? Po, më ka thënë, kur kom qenë... Edhe shkollën u regjistrove në fakultetin e geografi? U regjistrove aty pa vedije, pa... Ishte vetëm një që kishte mbet, kishte vend të lirë. Kishte vendet lirë, tjerat ishin përmbyll. Dhe aty ndalje, do thetë, prej asaj dritaret vogël ku dhash dokumentat, se unë nuk isha provime pranuse, se isha në zonë si shkëllqysh. Dhe duke dalë, gjeta një grup të qytetarve, një grup të kolegve të mi nga qyteti, ishin disa vajza, disa djemë, me cilët kisha qenë... Mos më thuaj që vajzat ishin të veshura bukur, mirë... Ato ishin, ashtu, ato ishin shumë bukur të veshura, dhe... I farë, kisha rënda shumë i në atë kohë, Bergjet? Unë besoj nuk premton të as ndjenja për të menduar. Adem, këto se nuk isha ndjenja. Se do t'ishe i fokusuar që të nëzirje jetër. Unë ndjenja t'i kisha di konkret tjetër kohë. Dhe ishe mes këtyre vajzave dhe këtyre djembe nga qyteti. Unë dola prej të ty u këthy, ata ishe nda të ja kolonada e fakultetit filozofik. Ta nishëm edhe po më thonë, ti ku po shkon kështu? Ti tash je student, do është më vesh ma bukur. Unë kisha do shtap pantolat e shkyer, gritur. Të grisura, po. Kisha një këmish, po ashtu të grisur. Dhe në ajë moment është i paharruar për mu, unë i kom shiqua ta, i kom pa, si kanë qenë dveshur bukur dhe mu më kanë dollë lot në moment edhe kom ecë. Pra fillove të qaje nga që ata të thanë që pse nuk i dveshur bukur. Nuk ishte një kështu me qajt, po më dullin lot prej. Edhe, pak e shumë edhe krenaria edhe i not, i pak edhe dhe vendosë të ikësh. Ishte ai momenti emocional i cili funksionoi gjitha mënyrat e unë u drejtova me shku në shtëpi. Unë kisha pas një mundësi të shkoj me autobus, kum harru fare që ka autobus, kum shku. Kam, pra bërë 36 kilometra duke nga Inati. Kum marrë ora tren e mazditës, kum marrë në shtëpi. Dhe më kujtohet nona ime gratë, ajo e ne qënë pështjellak, aja që e pështjell trupin, por aja mu me pështjellak mi ka fshi vrashkt e lotve që kështë e dhrijet. Edhe thapë se ke qoj, thash jo, këto kanë qenë djerës e mija. Edhe po ajo e kuptoj. Dhe aty, e kom kërku leje, i kom thonë asoj se unë dhe të shkoj të daja. Edhe e vetë mjë mënyrë ishte atë me qëtësu, kur i thashtë do të shkoj të Daja. Daja ishte vllavi i saj. Që jeton të në Hamburg? Në Hamburg, po. Dhe ajo thane se ke vendos shko, por mu sarro që ne jim këtu, edhe ti ke prind, ke vlazen, ke motra,
kebabin edhe ti duash më kthy. Thash po, gjithsesi. E babait nuk i kum tregu fare hiç, edhe kom... Si tregove fare babait? Po, atë mbro mje si disi aranxhuam duke marrë mjete financiare aty këtu, te gjyshi pak edhe aty kom udhëtu atë natë. Udhëtove me tren? Me tren prej Fushkosovës, kom rri në Beograd, nesërmen, kom shku në ambasadën Gjermone, kom bo përkëthimin e vërtet përkëthimin e diplomave pa ta bo ma herët, po e kom vërtetu e në ambasadë dhe kom ecë. Në tërko, personat që takove dhe që tanë që duhet vishesh më mirë? 69 orë kom shku me tren. 69 orë me tren? Kom rri atje dhe kom rri ora 4 të mëngjesit, është dasht që dikush të mprit. Daja. Daja të mprit atje, aj nuk kishte marrë telegramin tim. Dhe kështu, unë presa aty deri sa vi... Dhe në 4 të mëngjesit në stacionet trenit Hamburgut pas një njeri. Pas një njeri edhe mbas një ore... Po ushim kishe? As ushim, as gjo s'kisha. S'kisha pas as mjetë me bli. Edhe aty vjen higjena generale e stacionit edhe thëtë durni me dal jashtë. Se stacionin mbyllet për një orë sa kishin dispozit. Për ta pastruar, po. Dhe unë aty dal, ishte ende ishte... ertë dhe shofë në fund rrugës një dritë kuqe dhe shkoj drejt atje. Aty ishte një pizzeri, aty ishte edhe filimi, por atësye se krejt mas aty në peripetive, njerë kërkoj që të më japë me ngronë, aj nuk më japë, unë këthejmë, mas disa metrave, aj del jashtë dhe unë këthejmë mbrapa, aj që punon të atje. Se s'kishe të apaguaj, pra ndaj s'tjepë? Unë kisha aty vetëm një pjesë të letrës, ishin 50 dinar të vjetër të Jugoslavisë, asë gjotë tjetër nuk isha. Dhe ju më këthy... Sa bënin ato të këthyra në eurot e sotë? Doshta 2-3 marka kanë bo. Dhe unë këthejmë... Më bridhe në Gjermani me 3 marka në gjithë? Asë gjotë. Dhe u këthejmë nga Gjermania me 3 miljard? Dhe... Aty, unë këthejmë të aj, dhe aj mjep pizza me ngronë, dhe aty o shpilimi im. Pse? Aj burë, ta një burë, se atër ka qenë djallosh, është i Siris. A ishte Sirian? Po, a i besoj që është ende gjallë, që e kontaktoj shpesh. A i punon të natë pizzeria aty, dhe ishte vetë student, absolvent i vitit 4, në diplomaci. Kështë shku dhe kështë burës nga shteti i tyre, dhe a i muëm i hapë rrugët, a i muëm të regon rrugën kështë. Si shkosh në universitetet. Edhe mi japë mundësi me punuë, disa mujë. E ruan raportin me të? E ruaj gjithmonë dhe shkoj shpesh, Ramazan e koja minë, shkoj e shof shpesh atë. Po ata shokët që të thamë duhet vishesh më mire, ke takuar më... Po, e kom takuaj, dikush janë ata, ata janë këtu në Prishtinë, disa janë ende këtu, disa kom arritë edhe me... Ata në base nuk e kujtojnë farë atë moment? E din, e kujtojnë. E kujtojnë, e kujtojnë. Ka qëlluar në njerit i thua shë? Po, aj qesh ende, thotë se di se kemi bo gabim, por... Por, unë aty kom kuptur se asë njëherë nuk i thuet njëriut që është i verbet, nuk i thuet që je i verbet. Ose një njërit smut, që edin që është i smut, nuk i thuet që është i smut, që e lëndon shumë. Sigur se njëriut që nuk ka të ardhura financiare, nuk i thuet që je i varë. Edhe je i varë, por... Sepse është dhe maskaralet në vetë vete. Po, është lëndim shumë i madhë që mund t'ja bësht t'i kujtë. Ndërko, në mbritën Hamburg, për qëfar u diplomove? Unë, vërtet, nuk kam diplomuar në Hamburg, por nuk kam kryu që tha semestrat e tregtisë jashtme. Dhe diplomimin e kam bo për shkak të rrethonave atëherë në vitin 82. Në cilin vend? Në Zyri. Në Zyri? Në Zyri kam diplomuar. Si u vendosën në Zvicër? Unë erdha këtu dhe u inkuadrova në... Një kombinat tekstilit në Gjelan, ka qenë kombinat i madhë, me 2000 punëtore ma tepër, si zëvendës drejtori për zhvillim. Dhe një kosisht edhe si korespondent i Gjuvet Huja. Dhe aty gjdo gjo që ishte me jash kalion të në përzyren time. Dhe unë kryova një kontakt të një kompanije cilës e kisha shkruar për para unë nga Ushtria, sa isha ushtarë. Dhe
aty përshpejtova që në momentin që u ktheva nga ushtria, unë me njëherë shkova në atë kompani dhe fillova të punoj. Ndërkohë gjatë kohës që ishte një kompani e makinave të precizionit për stampimin e tekstilit dhe fillova të punoj. Unë punova aty një vit. Gjatë këtij viti unë në jetën e biznesit pata takuar në Rusi drejtorin, ish drejtorin, ai nuk është më, nuk jeton, të një kompanije ose me një pronarin e një kompanije të madhe inxhinierike. Shtetërore, se në atë kohë Bashkimi Sovjetik ishte shtetërore. Jo, zviceran, që ai kishte konkuruar, po ashtu të njëjtin projekt si kurse unë që kisha konkuruar nga Austria. Dhe unë e fitoj atë projekt dhe ai insiston që unë të shkoj në Zvicër. Dhe kjo akret ndodh dy javë mbas atij takimi në Moskë, ai më jep kushtet e mira, edhe pse unë nuk kam ndrur me ikë prej Austrisë, dhe kështu ika në Zvicër dhe aty fillova. Aty ku kom filluar vitin 76, aty kom mbaruar edhe vitin 90, viti i fundit që kom punuar për dikën tjetër. Para se të shkoj kësaj, janë 2-3 fakte interesante. Ju keni punuar gjatë kohës së ushtrisë, keni shërbyer pranë Titos. Personalisht pranë ti? Personalisht pranë ti. Unë kom qenë i përzgjedhur nga këtu për një shkollë speciale që u shujt, që ka qenë në Pančev, over Beogradit, dhe aty kanë qenë dy grupe cilat jonë trajnue që të shërbejnë Titos. Dhe një prej tyre... Qëfar i shërbejnë, qëfar i bëje konkretisht? Unë kom qenë një adjutant i ti. Adjutant do të që është kujdesë ku që për vesh mbathin e ti, për gardarobën e ti. Për uniformat që vendoste. Për çdo gjë që ai, për arsye se në kohën kur kom qenë, ka qenë shumë interesant, ai ka jetuar vetë, nuk ka jetuar me gjurë. Ai ishte ndarë me Jovankën. Ishte ndarë me Jovankën dhe aty isha ai që ka vendosë ose që ka përgjedhë, të isha dhe ka qitë në kravat kur ai është gjurë dhe është vesh. Pra, ti ju i përzgjidhit veshjet që ai duhet kishte. Unë me një, si ishte Tito si personazh? Unë me një... Ka qëlluar të komunikosh me të? Po, shumë herë. Shumë herë. Unë mu më ka ra që me fjetë njëjtin apartman, ku ka fjetë edhe ai, dhome në tjetër, unë e të kom qenë. Tjede. Dhe si ishte si personazh? Ai ka qenë një njeri, mos ta them sot, për arsye se njerëzit flasin pa e ditur. Ai ka qenë një burshtetas ndoshta më karizmatik i asoj kohë. Dhe ka pas Tito. Tito, ka pas respekt shumë të madh. Nëse i shiqon edhe videot e sot me që ju riprodhuen shumë video, shembull vizita e tij në Washington, ka qenë vizita më madhështore që ju e keni shoqëruar në një udhtim? Unë e kom shoqëruar në disa udhime, jo këtë në Washington, por në Washington ka qenë praktikisht një prej ceremonive më të mëdha që Amerika i ka pregatitur një burshtetësit. Ndërkohë, në këtë kohë, kur ju punonit në Zvicër dhe kishit filluar të merreshit me biznes, pësoni një aksident shumë të rëndë? Vitin 1980 në Ljubljan, ishte kohën kur Tito e njëjtin spital ishte po ashtu, ishte në po merte, kalon të ditët e fundit jetës ti. U përplasën në Ljubljan, në zonë? Unë para Ljubljanës jo më përplasur dhe kom qenë pa vedije 28 dit. 28 dit pa vedije? Pa vedije, po. Po pasaj keni qëndruar i veshur me për një kod gjatë? Unë kom qenë edhe i paralizuar, por arsye se fotografitë edhe sot tregojnë, jonë ato, ku kom një konstrukcion, këto vrimat, këto jonë të asoj kohë, ku kom bajt një konstrukcion metalik, për me mbajt këtë qafën më ndër peshën e kokës. Edhe peshën e kokës për mos më rëndu deri sa të... Është vërtet që në momentin e parë të aksidentit menduan që kishit vdekur? Ata kanë mendu që unë kom vdekur dhe njeriu që ka, mu më kanë tërjek prej asaj kapeles praktikisht, ku i mbajnë dhe vdekurit, një mjek që u qunte doktor Kushak, ishte mjeku i zemrës, kryesor i spitalit, cilin drejtori i spitalit me kërkesin e homologut të Mahmud Bakalit në atë kohë, vjen vetëm 17 minuta mas momentit që unë
jam ishte dërguar në morg. Jam dërguar në spital. Vjen edhe thot ku është një njeri gjyms i fjetur, më thonë se ka qenë ai. Se ka ndonë natën, ora 4 me gjesit, vjen edhe thot ku është kë pacient. Po. Dhe aty një motër medicinore... Interesin e kështë të reguar Mahmut Bakalli? Ate, do të thëtë, në momentin që jo, kom ardhë aty, mu bjen bloku i telefonave, kur ma jekim setrën, po. E për gjallë për kretë, bjen tokë edhe ajo vajza e hapë blokun në shkronjën B aty po. Dhe, e bjen sy Mahmut Bakalli. I cimi shë antari bëros politike të Jugoslavisë. Po. Ajo e merë një telefon, ashtu se ajo thoshte atëherë se nuk e maj men, se po. Unë këmë qenë koma, po do tëtë nën strehen e spitalit kam pranuar pacientet, se po. Ka qenë verë dhe ka qenë... Po. I mbushur. Zheg i madhë, vop. Dhe në atë kohë, ajo e merë telefonin dhe merë telefonin e parë aty dhe e thirë këtë Mahmut Bakalli, po është shumë interesant si e thret ajo numrin në cilin ishte Mahmut Bakalli, se aty kanë qenë disa numra, dhe e thret numrin e shtëpisë, dhe aty lajmërohet drejt për drejti Mahmuti, dhe thot, po ajë, Begjeti ka qenë djetë këtu të ne, thot, si është e mundën. Ajo thot, nëse është fjalla për Begjet, pa cullë, në ajo është këtu, dhe, po më duket se... Ka vdek. Nuk e thet që ka vdek, po gjendjet fështirë. Dhe në moment aty tani fillon çdo gjë, ajë thret homologun e ti, homologun e ti e thret drejtorin e spitalit, drejtori e spitalit e thret këtë doktorin Kushak edhe ajë vjen aty. Kretë 17 minuta kanë kalu, dhe momentin e parë, kër unë e jekun atë qarshafin e bardë dhe unë kom fillu me derdhë gjak. Dhe ata e kuptun që ishe gjak. Dhe ajë e kuptun që ishe gjak dhe e bon një bypass me njërën ma primitive, si e ka bo ajë me një prej, me një pomp, do thetë e pretë këtu, venen edhe këtu, edhe e bon bypassin që gjakut shkonë në tru, por arsye se zemra këto kanë qenë të bllokuara këtu. Dhe sa ditë mbetën në spital? Dhe aty fillon truri me funksionu, dhe ashtu çdo gjë fillon me funksionu mirë, fillon riformimi i brive, komplet në rregull, mirë po, ata nuk e dishin se unë jam i paralizuar, se unë isha në koma, edhe tani kum qenë i shtrirë pa tonkon, dhe mbas 4 muajve ata e kuptuan se unë nuk mund të më lëviz. Dhe pastaj u desh kohë të rikuperoj. Dhe ata mbas 4 muajve vinë edhe ma me bojnë vrimat edhe më fusin në atë konstruksionin që është shujt hello në atë kohë. Ky ishte njëri nga rastet, po ndërkohë kam përshtypjen po në të njëjtën kohë ju shpëtua edhe një aksident ajror. Avionin në cilin ju do fluturoni. Po ai ishte më herët, ishte më herët. Me 28 mars në 79, unë kom udhëtu prej Meksikos në Washington dhe unë kom pas me marrë një aeroplan për të udhëtuar në Varshavë. Dhe aeroplani në aeroportin e qytetit Meksiko vonohet aqë shumë sa që unë nuk arri me marrë këtë aeroplan dhe unë më kujtohet mirë atëre kisha dokpuc me gjanë të plastikës. Edhe më kujtohet ajë moment të ingoni për aeroport Washingtonit, deri sa ku ma rritë të ajë geti ku ishte, mundjerë se në kontë atë shumë, dhe në moment unë e kumpo me sytë e mi kër është mbyllë geti, kër është mnuaj konopi prej policit edhe kum shku, kum insistu të policit se unë të tëjme këtë aeroplan se kësha një takim bari meks. Dajta, avioni është mbyllë. Këte e kanë të mirë Amerikanë. Për këtë unë nuk insistoj mu asë një herë. Ato insistoj... Gate is closed edhe... Edhe fun. Ajë tani u kry, tani është dasht me shku... Sepse ti u vonove në avionin që vinde nga Meksika. Me morë voucherin, me shku një hotel aty, ofer aeroportit, dhe të nesëmen, unë zgjohëm dhe shofë gazetën, që i lonë gazetët në ndirë, e shofë air crash over Warsaw. Edhe, une nuk e lezoj edhe shofë se është aeroplani që ka shku prej Washingtonit.
Që duhet isha dhe ti brënda. Që ishtë të tisha unë. Asë një pasager nuk shpëtoj. Unë kom telefonu, asë një s'ka shpëtoj, unë kom telefonu në Varimex, që më kam prit ata mu atje, edhe telefonoj, thëmë me gruem Viborovska, o shuj, kujtohet mirë, dhe aja sekretarisha të më falni, kush jeni ju, thëmë, unë jëmë kujtët, ju nuk jeni, të tajni vlovi tina, kush, të t'ju keni vdek, dje, të na ju kemi prit në aeroport, edhe avioni është rëzu, na vjen kesh, thëmë, unë e kom shpetu, të të simore, thëmë, ama jabni zonjën telefon, kërë kom thirë atë, a nuk besonte. Tani unë me aeroplionin e Rodhës, Shkova, bile ka qenë një kohë kur kom pas në nëshkru një kontrat shumë të madhe për 7 fabrika në Tureck, një qytet se vogël afër Varshavës. Ndërko, në cilin vit keni vizituar për herë parë Shqipërinë? Unë kom marrë në Shqipëri në vitin 79, po ashtu. 79, si ishte Shqipëria 79? Shqipëria e 79 se ishte një vend i njerëzve të mrekullushëm, por një vend që nuk do doja asë njëherë të shofë ndë një qytet ose ndë një shtet të kombi tim në atë. Ka që varëpër apo edhe... Jo, pos unë nuk e shifësha, nuk e kisha problem varëpërin, por asy se unë e shifësha se njerëzit kanë shpirtin. Po. Por njëra e represionit, njëra si jënë bajt njerëzit në kontrol, dhe njëra si është menegju gjdo gjo, dhe ajo që ofendimi maj madhë që mu ma bënin, ishte në saher që shkoja në hotel, unë recepcioni ma mërë të telefonin, dhe në ata telefonat e kohës nuk kam mund me full nga dalë, po është doshtë me full si... Me zët lartë, të thonë se Jugoslavi erdhe, Jugoslavi hyri, Jugoslavi doli. Ishte fyse për ju? Fyse për mu, se ne atëherë ishmin praktikisht në kohën kur fillun të refuzojmë gjdo gjotë Jugoslavisë këto. Ishim fillimet e viteve 80. Është e vërtet që ju keni qenë në Tiranë natën që ishë kryeministri Mehmetçiu vrau vetën dhe jeni përzën nga Tirana? Atë natë unë e kom edhe një fotografi prej sheshit, që e ruj me modë, edhe atë ditë ju më fotografu edhe para një fotografie tjetër të Enver Hoxhës, ajo ditë ka qenë një ditë me dilë e bukur, dhe ka qenë plot sheshi para, prej sheshi Skënderbeut dhe aja rruga para hotelit dajti, ka qenë shumë njerës kanë qenë duke u shqetitër. Unë e kom pas një gazetë në dorë, dhe për më duket ka qenë... Zëri popullit, ose bashkëri, po. Dishka, zëri popullit për më duket, dhe kom lezu, kom qenë i theluar në lezim, dhe kur ti lezon dishka, edhe me mendje ecë drejt rrugës që e ke, por... Me sy nuk shef, dhe në moment që unë vitë të fundi tekstit dhe mbylli atë, shof djotë as mojtës, as një njerin shesh nuk është mu. I vetëmur unë këm qenë para hotelit dajti, në tretuar, këm qenë dhe unë në moment e këm pa që prej blokut ka dalë një makinë dhe makinë e modhe me 6 dyrë, Mercedesi i Enver Hoxhës. Po, se që më leve e pleniumit. Po, edhe dula i atje edhe ka kalu ofër meje, ka kalu edhe, mirë po une i kom dit disa regula prej kër kom qenë ushtar, po që në një situatë t'ilë ti nuk gëzion dore me që asë në gjep, asë s'kon, po duesh me qenë ngrirë ashtu siq, edhe une kom bet me gazetë kështu dorë. Dhe natën ju përzumë në hoteli? Dhe ka kalu e Enver Hoxha dhe aty, unë e kom po ftyrën e ti dhe edhe ka bo me dorë kështu. Po më duket se aty njerë që të kanë kuptu që jëmë dikosh prej shërbimit, se nuk këmë këshin lona shtu. Dhe po mendoj, ata që kalun kalimtartë me Enver Hoxhën. Dhe unë këmë shkue, i fascinu mbrenda, dhe jëmë fotografu të recepcioni ka qenë një fotografi e tina, para fotografisë ti, dhe unë atë natë këmë vrejt një heshtje, të talën në hotel. Ka qenë një orkester, po është në tavernat të hotelit, që gjithmonë ka bo zhurëm edhe, aja zhurëm është në dije dhe naltë, atë natë ka qenë heshtje të talë, taverna ka qenë mbyllur, dhe kemi shku me fjetë, dyqysh
të parealizuar, se gjithmonë kemi unë shembull kur kom qenë aty gjithmonë kanë ardhur ambasada sidomos e Polonisë, sen kemi kalu momente aty atnat askush nuk ka ardhur dhe ora 3 mëngjesit troket dikush në derë, unë zgjohem e hapi derën dhe hynë dy persona dhe pa thon asgjë, vetëm me mimik thon ec. Edhe ja filloi. Të gjithë të huajti për këtë. Unë e për veten po flas, ja kam filluar me fut teshat e mia në çantë. Si çantën e kisha hapur edhe ata. Edhe tash un gjesha do sa të ndroj brekt ma hicën te këmishën e re. Ata i fushën mbrenë. Edhe një herë tash ka dalë more se un këto po e veshit tash. Edhe u vesha pa thon asgjë. E mbyllën qonten, edhe ma bojnë mere qonten, ec. Edhe është hapë dera, kemi ec, të i ra shkallëve të poshtë, se ka gjënë shkallët atje në fund, të i ra shkallëve të recepcioni, kom po që shumë njerës të kështu për gjumë, asaj dhe silen. Dhe unë shkoj me pagu dhomen, s'ka askush që... Pra ju morën çartuaj ishin në hotel ju përzuar. Na futën ne për makina, ato e pritshin makinat, kanë qenë disa makina Volvo 3, ja. Na futën ne për makina, as nuk arrita me pagu fakturën, as gjë. Vetëm po ku ju çuan? Edhe unë ishin dy persona, shoferi edhe një përpara dhe unë mbrapa dhe kemi shkuar për hënt të hotit. Dhe shku. U larguat jashtë. Tan kohën Tom Kohen, asë kosh nuk bisedoj me mu, tha, shka ndodhë, qka po ndodhë. Fare, sikur se të kështë qepër. Ku e morën vesh që kryeministri ishe vetë vrarë? Ne pikën e kalimit kufirit Jugoslavë. A ishin Jugoslavët që të thanë? A thanë, thanë, po se ne e kalova, Shqipëri edhe shumë pak kontrol kemi pas aty, shkova të Jugoslavë, thë shka. A, jo, ata, po thanë, qka po ndodhë? Tha, këtu kretë, thë tujtë, thë, po kalojnë sot. Herë, thanë, normalisht, kur kalojnë këtu tujtë, këtu vinë mazdite, që atje nisën një kohë normali edhe mazdites. Ta shere, që ka u bo, thash nuk di. Edhe njeni, po hynë një policë, dhe po mduke, thët, ka vdekë... Kryeministri. Mehmet Shehu, tha. Po nuk e thanë që e kam vro, po ka vdekë Mehmet Shehu. Ta shune nuk po kuptojë asgjë, jo? E piva një kafe aty, më dha në kafe, se unë i njifshë ata, se shumë shpesh ka lëshë. Edhe duke ra prej ati, asaj, prej ati kufirit, duke ra në Podgoricë, Tito Gradin, atëherë kom dëgjue radion Evropa e Lirë. Ate e ndëgjojsh me gjithmonë edhe, po dëgjoj se, do thëtë, ka ndodhë një vrasje, jo, ka vde, edhe fillum konspiracionet. Ndërkohë, si u lidhët me Boris Jelcinin? Mirë, kjo është prapë një histori e vjetër, në vitin, në fillimit e vitit të dhe, viteve të dhe. Në fillim të 80-s? Po, a ishte në Voroshilov-Gorod të atëhershum, i Katerinburgu i tanishum, ishte mejër, ishte... Kryetari bashkis. Kryetari bashkis, dhe atje unë ndërtoja një fabrikë. Në atë fabrikë ishte motra e ti drejtorish, po Ludmila, dhe në Solikamsk. Dhe ai Jelcini vinte, kogjë shpesh për ta vizituar atë fabrikë, dhe njëherë ne gjatë inaugurimit të asoj fabrikë, ai vjen aty, ka pas edhe një incident, bilin atë ditë, dhe... Prej ati momenti, unë e njof ate, dhe rastësisht, më thonë ata se më thotë dikush prej protokollit se Krye Bashkiok është i vunë nga smundja sheqerit dhe në Zvicër nga diabeti, thëtë në Zvicër ka një medikament si bagajgit dhe ma japi një emën t'ilë. Unë ku mendu që është një medikament i shkrejt, kër u ktheva e poshë se a ishte një medikament që kushton të 4-5 franga, dhe unë sajrë që... Po që nuk gjendej në Bashkimin Sovjetik? Nuk ka pas atërë. Dhe unë gjdo erë që shkoja, në apotekën aeroportit, masha ka një
3-4 copa për me i shërby ati disa muj, me vete dhe isha i lidhën me fabriken atje dhe i ja dërgojsha. Ose në mes motrës, ose ati drejt për drejti, shumë herë kom qenë i ftuar në shpinë e tina atje modeste, kemi ngronë, dhe tani unë lidhjet i kom bajtë. Atë gjithmonë duke e lënë derën hapur, ai vjen në Moskë si kryetari i Komitetit Qendror dhe aty kom pas drejtën me thonë ma pak kontakt. Kontakt për arsye se ishte koha në Moskë kontrolli sen, mirë po edhe gjatë kohës perestrojkës unë atë e kom takue. Po kur u bë president, kur e takua? Kur u bë president, ai u bë president edhe si lind ideja, unë isha duke punuar në Jakutsk. Po. Ndodhi, isha duke ndërtu një spital, dhe ai kishte... Në Jakuti. Në Jakuti, po. Ai ishte orë dhe kishte po atë kandjerin e madhe atje, dhe kurse një sol tjetër të konferencave, u a kisha bon si donacion, për arsye se UNESCO e mbante një konferencë në atë sol. Dhe bile në atë kohë e kom pas ftu edhe Edi Shukriun, edhe këtë shoqen e saj, Edita Tahirin, po. I kom ftuar në atë kohë me kostët mia, i kom dërguar atje, kanë ai dy javë, edhe ato kanë qenë speaker në atë konferencë. Po. Dhe në atë konferencë, ajo solla që bukur, merë pjesë edhe, hapjen e bon edhe Jelcini, po. Edhe thotë, solla është tepër e bukur, kur ndodhë në Mosë, kur vjen bëhet president, thetë ne duhet me gjetë firmen, atë firmen, se ai nuk e ka... restaurimin e... Ai se ka ditë që është firma ime duke punuar një akord, s'fore nuk e ka ditë. Po. Shtu thot ai. Thot me gjetë një firmë, thot në... Që ta bëj salën Jelcinit dhe Kremlinit, si që... Edhe tash kur më gjenë mua ta, Borodini ishte krye bashjak i Jakutskit atëherë. Një Jakuti ka punu Borodini, shef jashëm i administratës. Dhe ai, thot, prezidenti të thirë, shkoj të ai, dhe po ti, po unë e kom dërtu atë sot, dhe e kom kuptu e thetë se kështë ishte sot fenomenal, edhe ju thetë atyre punoni me zotin Pacolli. Edhe aty hapet dyrë. Si të hynit nga një kompani relativisht modeste të merë një nga veprat më të rëndësishme të njerëzimit? Por, nese, unë kisha, anë në të kohë kisha pasë dhe një kontrat, ko gjëtë më dhe 300 milion, ka qenë vlera e spitalit një Jakutsk. Po, kërkon punë shumë specifike Kremlinit. Ashtu. E unë kom bo aty para se me e morë Kremlinin, para se me e morë atë kontrat, unë kom bo një para pregaditje. Unë kom gjithë dokumentacionin e Kremlinit, e kom pruën në Firenze, e kom riproduku dhe e kom këthy prap njeriut që e mbante atë në bibliotekën Lenin. Sa shkoj restaurimi i Kremlinit? Një vit ka qenë vetëm pregaditja dokumentacionit. Një vit? Një vit. Dhe në momentin kur është hapë tenderi, unë kom qeni pregaditur me dikon një 200 punime dhe në 3D dhe vjen Jelcini shef dhe këtë ne dojmë. Unë e kisha reflektuar komplet si do t'ishte? Si kishe qenë Kremlini në vitin 1700. Sa shkoj restaurimi Kremlinit? Restaurimi i Kremlinit, ajo pjesa kryesore, 2 vjetë, mirë po, Kremlini është restauru prej, ose restauru prej vitit 94 deri në vitin 99, kur është përmbyllë në gjitha ndërtesat, edhe në salën e kongreseve, që është brenda brenda Kremlinit. Po ka shkuar me shumë kontrata deri dikon mbi 3 miliard dollar. 3 miliard dollar restaurimi. Por nuk ka qenë vetëm kontratë ne që kemi pas aty, ne kemi pas edhe X kontrata tjera jashtë mureve të Kremlinit. Po që lidheshin me të njëjtin kompleks. Jo. Ka qenë teatri, ka qenë Duma, ka qenë... Është kjo kohë që keni njohur dhe Putinin? Është koha kur unë e njohë Putinin si zaven si kryebashkiokut të Sankt Peterburgut dhe nga aty fillon edhe ngritja e Putinit praktikisht. Çfarë personazhi ishte Putini? Putini ishte unë privatisht e kom konsideru se ai ka dy ftyra, mirë po
që mund mi tregu dyftyrsin e ti, kështu në mënyrë të hapur, nuk kom besuar. Dhe atë natë vërtetohen vetëm kur ai bëhet president. Jo, bëhet kryeministër dhe fillon të lirohet nga gjithë njerëzit që i kishin ndihmuar Atina dhe që i kishin njohur atë. A filloi të distancoj nga njerëzit që i kishin ndihmuar. Po, sepse unë e kisha njohur Putinin me mong deri këtu, me jaketë të gjelbër dhe i shpërthekuar deri këtu. Kështu e kisha njohur. Dhe unë nuk mundem me përshkruani Putin. Është vërtet që ai kërkoi që ju mos ktheheshit më në Moskë? Ai nuk ka kërkuar që unë mos kthehem në Moskë, në vizën pa e kërkuar të Rusisë e marr çdo vit, ma dërgojnë ata. Ata praktikisht unë mos kthehem në Moskë ka kërkuar Nazarbajevi. Dhe ai nuk më ka lënë që Nur Sultan Nazarbajevi. Nur Sultan Nazarbajevi në momentin. Dhe për këtë u transferuat në Kazakistan. Po, kur filloi me ndërtu kryeqytetin e Kazakistanit, ai më thot ti tani duhesh t'ja dedikosh veten 100% Kazakistanit, Astanës, dhe nëse ti ki nevoj, nuk mjafton puna, ti më tregon, unë t'japi punë. Vetëm nuk duhet që ti... Sa ka qenë buxheti që ke administruar në Kazakistan këtë 30 sa? Sigurisht, po tashë, unë tashë merën me men, buxhet, po mendoj... Se unë kam qenë vetë, kam parë që pjesën qëndrore që të kemi ndërtuar... Tyrat e kompanisë, e gjiroje që ka posë, në vetë nuk ka qenë asë një herë në 1 miliard e 800 mi. Në vitë? Në 800 milion në vitë. Të më thëmë, për 30 vjetë? 30 vjetë është jënë shumë më ramenëse. Tash, nëse e shëpë, në Kazakistan jënë duke u ndërtuar dikon 20 objekte. Në këtë moment, dhe vlera e krejtë tyre është dikon 8 miliard, shemëll. 8 miliard, vlera që po ndërtoni? Mas pakur. Dhe me gjithë këtë shtrirje, për në Kazakistan, në Rusi, kush ka qenë, po themi, fronti kryesori punës gjithë tyre viteve? Kam betë njëherë ka qenë Moska, e pa dyshim, vitet 90-ta, dhe prej vitit 2002 e këndej Kazakistani. Kazakistani? Kazakistani. Për arsye se jemi vetëmja kompani që kam betë në Kazakistan, edhe në bas ndryshimeve politike, edhe në bas ndrimit të nomenklaturës, edhe të, po thuj, edhe menegjerve, që të kanë menegju me këtë pjesë, ne jemi dhe vetëmi që kemi mbet, duke i falemdru vetëm korektsis dhe respektimit asoj prefecis gjysit tim dyrt gjithmonë të lërit, lërit hapura. Me Nur Sultan Nazarbajevin, keni raport personal? Raporte fantastike, nuk kalon as... Shtypi thotë që ju keni kaluar dhe pushimes bashku në bregun e kaltër. Po, kemi kalu jo një herë, shumë herë, nuk është asë gjohë sekrete, vitin verën e kaluar, unë isha dy javë me te. Po ashtu, është me ki jemi edhe unë mishë nuk ilëshoj asë një herë. Edhe atëherë kur nuk jam prezidenta. Thonë që është dhe një nga njerëzit më të pasur të botës? Nuk kisha thënë atë. Ajo është një prej njerëzit ma punëtor, të ati nivelli që unë kom po, me një logikë fantastike, me një memorie fantastike, dhe nëse një herë ju ka po dhe edhin që jeni blendi, ajo, ton jetën do t'ju kujtan për të mirë. Në këtë kohë, nuk duhet t'ju në detaje, sepse historie është e njohur, ju u thirrët për të biseduar dhe me Miloševićin për gjetur një zgjidhje për konfliktin në Kosovë. Nuk po i hy detajeve sepse janë të njohura, ishin rusët që ndërmjetësuan, ju erdhët, biseduat rreth 3-4 orë me Miloševićin apo jo? 8 orë kom qenë. 8 orë keni biseduar me Miloševićin dhe më pas erdhët në Prishtinë. Çfarë personazhi ishte Miloševiçi atë? Miloševiçi ka qenë një psikopat i vërtetë, on atë e kam thonë prej ditës së parë, për arsye se është një moment kur ai kapit cigare, po cigarete kështu Davidov. Dhe në një moment ai don me ndez cigaren edhe i rritet flaka e shkrepsis, e çakmakut edhe ai nuk e din që vetëm duhet me e jek gishtin edhe ai e fikin. Dhe ai gati u ndez për arsye se nuk ishte ai dhe unë me dorë timen ishte kompleti pa... Ja kom jek dorën edhe ja kom ngrit gishtin për mu, ai e flak mu shujt. Për arsye se
ai kishte momente. I kishe karakteristika tipike të psikopatit. Po, fillonte të dridhet edhe fillonte të dridhej. Dridhej edhe ishte ai momenti i krizave. E aty e di atë krizë, por arsyesa se mbas këtij momenti menjëherë hyn gruaja e tij. Po. Mira Markovic. Po hyn edhe i bjen diçka me një lëng, me pi, edhe i rrin aty ofen dorën e qet këtu derisa qetësohet ai. Ndërkohë, zoti Pacolli, ju u rikthyet pra hyt në politikë diku në fillim të viteve 2000. Pse vendoset mërshet në politikë? Drejtën, thëmë, nuk kom hyje drejtë në politikë, po unë kom qenë, kom lëbua për pavarësin e Kosovës prej vitit 2001 deri në vitin 2006. Në momentin kur erdhi Bushi në Tiranë, dhe në pikën 17 të protokollit ti që ka pasë në rënditje, ka qenë Kosova duhet jetë vend i pavarër dhe kjo ka ndodhë, kjo protokoll është formuar në shpinë e bardë, në prej kampaundve të shpisë të bardë, dhe aty unë kom, në atë kohë kom lëbu me njerës e jashtë zakonisht fuqishëm, të asoj kohë, i përmendi edhe emnën me Karluqin, me Abramovic, ka qenë Bugajski, ka qenë Waterman, ka qenë një grup i lobistëve, ka qenë CSIS, këtë think tank. Po, pse hytë në politikë? Dhe me ta kom lëbu që Kosova tjetë gjithmonë prezente, por arsye se prezenca e kishës serbe ishte shumë e fuqishme në atë kohë me ish krye bashkiakun e Chicagos, nëse ju kujtohet atëherë. A ishte lobisti maj madhë që i silte kishën, do të thetë, në Washington. E unë kom lëbu aty, ton kohën, dhe në Washington është themelu edhe AKR-ja. Do të thetë, AKR-ja nuk ka qenë si parti politike, po ka qenë një firmë lobiste, lobuse. Kështu keni vazhduar edhe me lobimin shumë vëndet Afrikës? Ka qenë Alliance for New Kosovo, ka qenë edhe sot është atje e themelur, asë njëre nuk është shuj, dhe me këtë ne kemi lobu për para, ka është përkry lobimin momentin kër vjen Bushi dhe thot se e then okullu dhe thot se Kosova duhet jetë e pavarur, fillon se cilë thot se Kosova duhet jetë e pavarur, dhe unë atëherë vi në Kosovë edhe organizoj një takim. Dhe është shumë interesant, takimi, në takim, është dashtë të lajmërohet themelimi e një zyre ndërlidhë se për ekonomi. Unë kisha punue edhe mënyrën si duhet bëhet privatizimi në Kosovë, kisha marë qeverinë atëhershme të Kosovës, kisha qunë në Zvicër, kisha pas kom organizu takime, seminare për ta, si me zhvillu vendin, kisha hargju mjetë maramense, duke dërgu inxhinier në se cilin ndërmarje dhe për të po situatën dhe unë e boj këtë takim me themelu një zyre ndërlidhse, mirë por në aty vinë atë shumë njerës, 2000 ma tepër njerës dhe se cili që vjenë delte mikrofone dhe thot me fatë partia e re edhe kështu fillon. Edhe mu mbindë Baton Haxhiu me familjarët mi, atë natë, më bindin dhe thonë se këtu duhet me fillu partia, po jo diçka tjetër. A je ishtë njërë nga politika? Të pyta dhe në fillim. Thonë po dhe jo. Thonë po ishtë njërë që kanë shku punët në rafshin për mua, që onë nuk kom arrit asë një herë me realizu idejnë time flakë. Ideja ime ka qenë Kosovën me e futë në binartë civilizuset zhvillimit dhe aty kom mungu se kom qeni vetëmur nuk u mund edhepse jo mundu mirë po nga ona tjetër kom bo mirë se kom qenë prezent vetë fakti se në atë momentin ma sublim në shkrimin e pavarësis atë do të adeshiron të se cili është në atëri. Se cili do të dëshirë. Dhe do të mbetet për gjithë historinë e Kosovës. Edhe unë isha. Ja ka vlejtur vetëm për këtë. Ashtu, isha aty. Mirë, po, ja ka vlejtë dhe diçka tjetër që aty ku kumë qenë unë, do të thetë nuk është mund të bëhet asë një pazar me mund, nuk kumë pasë kompromis, asë në korupcion, asë në lashvereshe, por gjithmonë një mundue
do të thetë mënyrë drejt, dhe aty kom qenë, edhe njëherë, po thëmë, kom qenë e, shumë e vetëmuar, kom qenë kogjës si Sa njohje e keni sjellë Kosovës? Sa njohje e keni sjellë? Po, kogjës shumë njohje kom sjellë Kosovës, sigurisht mbi 40 njohje. 40 njohje? Po, mirë po që sot, shembul, ju e dini që nuk ka profet në fshatin tënë, dhe sot dhe askush nuk i përmend Kosovë, por janë dokumentet, shifen ato, bile javën e kaluar, kom sjellë edhe një të tillë, nuk du ta publikoj, unë dje e kom dërguar të krye parlamentari atë dokument, s'du ta publikoj, për arsye se ekzistojnë edhe ose edhe rreziku i Serbisë që ata tani e kanë edhe Rusin edhe nuk flenjë dhe unë asnjëherë nuk ju ndalë, nuk do të ndalëm, Kosova është mbi të gjitha, pa muar parasysh kush është në qeveri, si kush është kryeministri, kush është prezidenti, apo diçka tjetër. Sulej Pacullit, prej sa vitesh keni avion të uajnë personal? Vitin 1992. Herën prej 31 vitesh? 31 vitesh, kur asë njëri, sidomos në këtë po e quaj lagerin e ish vendeve komuniste, e në kip, nuk kishte një. Nuk ka pas asë kush. Në Zvicër ishin 3-4 aeropiona privat, një standardit tjetër, unë kom pas gjithmonë standardit më të lartë të aeropionve, kom pas Challenger, që nga vitin 92 deri tani. Pra ndaj thatë që një tretë në jetës tuaj e kaloni në avion. Sa vëndet botës keni vizituar? Unë e konsideroj si antare të Kombeve të Bashkuara në vitin 98, kanë qenë 196 vende. 182 vende të botës kam qenë. 182 vende të botës? Po, nuk ka vend praktikisht në Afrikë që nuk kam qenë. Ke vizituar të 50 ca shtete të Afrikës? 54 shtete. Kush është vendi që të ka impresionuar më shumë? Nga Bukurit. Po. Kom mendu se është Sao Tome dhe Principe. Sao Tome në Principe, një është ishull është në fakt. Një ishull, janë tri ishull. Po. Por me vizitën e fundit që kum pas në një vend shumë bukur, në Zambi, në Zimbabwe. Victoria Falls. Po, Zimbabwe, jo vetëm për Victoria Falls, por edhe vetë pozita geografike dhe mënyra e urbanizmit Hararës më ka lënë për shtypje të mëdha. Miq tuaj thonë që bexhetit i dihet nisja, por nuk i dihet kthimi kur hipën në avion, është e vërtetë? Po, unë edhe thom atë se askush nuk e din kur është kthimi ose si do të jetë kthimi dhe gjithmonë me shpresë do të kthehem mirë, por gjithmonë kam lëviz prej terminëve, nëse kum shku për 2 ditë, un kum bëj 4 ditë, 5 ditë ashtu ose një javë. Kjo praktikisht kjo është po e quaj shprehje një shpirti të lirë, i cili nuk ka rregulla të tamam strikte. Si doje të bëhesh politikan duke pasur këtë lloj jete? Po, kur kam qenë politikan, kam qenë kogjë preciz. Mirë. A ke qenë preciz si politikan? Kur kanë qenë detyrat e shtetit, kam qenë preciz. Edhe në politikë duhet njeri të jetë pak sharmant edhe të jetë pak i ngrirë, duhet jetë i levizshëm. Dhe ajo ty t'japë ma tepër energji dhe të ndoshta edhe të ndjenja, do thëtë, mirë njohje për tjertë. Më thatë në fillim që gjatë kohës që ishit student ose në shkollë të mesme nuk ishit kohë të mendonit për vajzat, për sy të impenjime. Po më pas, si ka qenë jeta juaj me gratë? Unë nuk jam ai që ju rrej gratë. Unë besoj se... Jo, kjo duket. Po, besoj se është shumë normale që t'jesh i dashuruar dhe a njeri që nuk ka ndjenja për femrat, a nuk ka ndjenja edhe për gjëra tjera. Unë kam shumë miq, kam shumë mikesha në përbot, sigurisht edhe jeta edhe në atë drejtim e imja ka qenë. Bësh më preferuar për vajzat kur je i pasur? Po, nuk di. Tash, asë, unë nuk kom pas raste që dikush mu ka ofru dhe ka kërku një milion. Jo, që ka kërku, jo, flas, a dukesh më interesant, Normalisht, për asyse, edhe për pjesën tjetër, edhe për vajzat,
është një farë komoditeti për to se ti i dërgon në ato vende, i dërgon në ato vende ku ato ndoshta do të keshin ëndër që të ishin atje. Dhe nuk mendon se ti harxhon diçka më pak ose më shumë. Në këtë moshë vazhdoni të jeni akoma shumë energjik? Po un besoj se energjia ime është e njëjta që kum pas para 30 viteve dhe një që nuk ndi sot, unë nuk ndi as dhimbje të shpinës, as të këmbëve, atë që kum pas kur kum qenë stresuar në moshën 40 vjeçore. Flaj mirë, po mendoj edhe e ndi veten shumë mirë, por di edhe ta shijoj jetën. Sa është pasuria juaj sot? Po, Blendi... A keni llogaritur në njerë, apo nuk keme mojë është të bëshka? Blendi, është një gjo e cila unë thash... Unë jam aksionisi kryesor, aksionori kryesor i një kompanije që ka vlerë të madhe, që e menegjon miliarda, shumë miliarda. Po. Dhe që ka prona në disa vendet botës. Dhe ti konvertoj të gjitha në lek, do të sigurisht do të ishin shumë lek. Por s'ke dhe nevoj të bësh këtë gjë. Por nuk kam nevoj. Por unë e di edhe Bill Gates-i, që konsiderohet një prej njerëzve më të pasur sot, unë nuk besoj se ai e kënaqet duke i numëruar ato lekët e tij, dollarët e tij. Ai ka krijuar një patrimonio që thoj, një kapital i cili shërben edhe mirëqenjen e shumë njerëzve tjerë. Dhe edhe atë që kom dërtuun, jam i bindur që atë e shijojnë shumë njerëz, e drejt për drejti mbi 15.000 familje. 15.000 familje që për 15.000 marrin të ardhurat nga punësimi në kompani tuaj. Ashtu. Mirë, por nuk po flas tash edhe ndoshta edhe për dikon 45.000 tjera që janë të lidhur si subliferant të mi që jetojnë ekskluzivisht për kompanisë. Të bëj një pyetje që shpeshherë njerëz që nuk janë shumë pasur ose që janë edhe të varfër e bëjnë për njerëzit që kanë shumë lekë. Duket sikur njerëzit që kanë shumë lekë kur arrin një mirëqenie të caktuar s'kan më nevojë të punojnë. Dhe njerëzit që nuk i kanë këto të ardhura, çuditen se pse njerëzit e pasur vazhdojnë punojnë deri në një moshë shumë të thyer me të njëjtin ritëm. Sepse nevojë për para s'ka, nevojë për ekzistencë nuk ka. Pse një njeri ka që i pasur vazhdon të punojë me të njëjtin ritëm? Po, bile edhe me ritëm edhe më intenziv. Unë jam i bindur që këtë pyetje do ta bëja unë ty mas disa viteve. Se edhe ti nuk je njëri i papasur, ti je njëri i pasur që me merita shumë të mëdha ka kriju atë, me një bagazh të punës të atë që shifet edhe çdo kush e din këtë, pa shoq, do të shif se sa kohë që kalon, do të thëtë fetishizmi në gjërat e luksit bjen, ato nuk jo në interesant, dhe nuk paraqesin kur far interesi për ty, i vetmi interes që mbetet ai profesioni i vjetër, do thet puna. Me atë që ke fillu ta bësh atë, do thet me atë edhe e mbaron. Është vërtet kjo thënie që njeriu tashu siç i nis jeta ashtu i përfundon? Ashtu i përfundon. Me njëri do thet me ritmin që e ke nis, mos ta harron se cili, nëse është bo me vullnet edhe me një farë dëshirët modhe ashtu edhe mbaron. Edhe une nuk pres sot, edhe nuk do të dëshiroja asë një herë që mos ta përfundoj jetën time duke punuar. Puna mu më bën të lumtur, puna më bën të lirë, edhe o shumë interesant, e din njerëzit këtu me kom punoj, unë nga një herë shkoj do një zyre arkitektonike edhe knoqem ton pastiten derin më romje, knoqem duke kriju perspektiva do thëtë të ndërtimit. Të projekteve të ashme. Më thatë që gjyshi juaj ka ndikuar shumë me disa profeci nëse për i quaj, gjyshi ose këshilla. A i ti gjyshi ta shohë, ty shohë të pasur? A i gjithmon ka thënë se ti me vlerë diçka duesh me qeni pasur. Ti me qenë... Po arriti të shohë një gjendit pasur? Jo. Jo, tërstish, po a i ka arriti të shef dhe të jetë vërtetuar se kom filluar atë rrugë. Që jem nisë për atë rrugë që ai
Nuk është rritë shohë rrugës, po të pa që ishe nisur. Jo nisë rrugës. Mirë po, ai gjithmonë e ka thonë edhe një gjë tjetër që ti nëse punon shumë, ti do të bësh i pasur. Kur je i pasur, ti ke mundësi të ndihmosh tjerëve. Dhe gjëja më e bukur është kur ti ke mundësi që të shtrish dorën. Dhe një gjë tjetër e ka thonë, këto mos ta harrojnë rinia gjithmonë, një grosht i mbyllur nuk është në gjendje as me dhonë, as me marë. Do të thëtë që grushti duhet të hapet dhe të japë mëspori dhe atëre ai po grusht... Po i mbajtë këtu asje mësmerë do? Ja, fare, ato janë pa vlefshmi. Atëre, unë po e mbyllë me këtë thënje, sepse ishe shumë interesant dhe të falenderoj për këtë intervjë sot. Falemderit edhe që na pritën shtëpi. Kjo shtëpi, si që thash edhe më parë, është shtëpi e miqve dhe unë jam tepër i lumtur kur kam musafir, e sidomos kur kam musafir, të miqve të mi të vjetër, me të cilët kom nda shumë të mira ashtu si jeti. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Pjesën e dytë të emisionin, pjesën e parë, siç kurse e thash, ndoqët intervistën me zëvendës kryeministrin, me ish presidentin dhe zëvendës kryeministrin e Kosovës, Bexhet Pacolli, një prej njerëzve më të pasur të botës shqiptare, por edhe të rajonit, një intervistë shumë interesante, kur ai tregoi gjithë rrugëtimin e tij, një rrugëtim që ngjan gati-gati si një histori e pabesueshme, si një histori filmash. Do fokusohemi tani tek një shikim shumë interesant i pjesës që lidhet me turizmin. Ne kemi kushtuar shumë vëmendje turizmit si një prej burimeve kryesore të ardhurave të shqiptarëve dhe të ekonomisë shqiptare. Ajo që ne do shohim tani është aeroporti Nën Tereza. Sikurse ju e dini, Organizata Botërore e Turizmit e ka përcaktuar Shqipërinë vendin e tretë me rritjen më të lartë të turizmit, natyrisht për numër popullate në botë. Por njëkohësisht Shqipëria ka rritjen më të lartë të transportit ajror në Europë dhe një nga më të lartat në botë. Aeroporti Nën Tereza, i cili ishte projektuar 20 vjet më parë që të arrinte 3 milion pasagjerë dikur rreth vitit 2024-2025, ka arritur 5.2 milion që vitin e kaluar dhe mendohet ketë rreth 8 milion këtë vit. Pra ka një kapacitet të dyfishuar. Mbi 500.000 turist kanë, pra vizitor, ose pasagjer janë më shumë vetëm në 4 muajt e parë të këtij viti. Rreth 76 fluturime ditore shkojnë dhe vinë. Por çfarë po ndodh me këtë fluks turistësh? Sa është i përgatitur aeroporti Nën Tereza? Kush janë pjesët që bëhen? Ka pasur një ceremoni për promovimin, për inaugurimin e pjesës së re të tij, që është një dyfishim i kapaciteteve, por le të shohim se çfarë pritet të ketë aeroporti Nën Tereza. Kush janë zonat e reja? Çfarë do të ofrojë ai? Pse po kthehet një aeroport me standarde ndërkombëtare reale dhe në përmasat e tij dhe një prej aeroporteve të mëdha të rajonit? Le të ndjekim këtë shikim shumë interesant bërë në aeroportin Nën Tereza për të zbuluar pjesën që ende nuk është e hapur për publikun në aeroport. Shqipëria supozohet që të ketë vendi i tretë me rritjen më të madhe të turizmit në botë për vitin e kaluar. Por njëkohësisht Shqipëria ishte ndoshta vendi me rritjen më të madhe të certifikuar të transportit ajror në të gjithë Europën, madje ndër tre vendet e para në botë. Aeroporti Rinas, i cili ka pasur vitin e kaluar 5.2 milion pasagjerë, ose thuajse dyfishin e asaj që kishte në vitin 2019, pritet të ketë një fluks akoma më të madh këtë vit. Vetëm në 4 muajt e parë ka gjysmë milioni më shumë udhëtar se sa ka qenë në vitin 2022, që mund ta çojë ndoshta parashikimin e këtij viti në rreth 7 milion pasagjerë, duke e bërë një rekord jo vetëm për Shqipërinë, por njëkohësisht një ndër nivelet më të larta të aeroporteve ballkanike, ku Shqipëria ka qenë gjithmonë 19 parë, ndërsa sot supozohet të jetë ndër kryesore, duke hequr ato të Stambollit, pra Athinës, qytetet më të mëdha, por mbetet në rajon një prej aeroporteve me rritjen më të lartë. Po si administrohet ky rritje e numrit pasagjerëve? Ne do shohim sot se cila është eksperjenca në aeroport dhe çfarë po bëhet për të përballuar një fluks i cili në vitet e ardhshme mund të jetë me një rritje të paparashikuar edhe për vetë organizatorët e aeroportit. Përshëndetje Lira. Si kaloni? 5.2 milion pasagjerë. Po, më thanë dhe 76 fluturime në ardhje dhe 76 në ikje. Edhe nga të dhënat e 4 muajve të parë të këtij viti,
praktikisht ne kemi arritur numrin 5.2 edhe për vitin në vijim, por ama duke pasur parasysh që 4 muajt e parë ritmi dhe fluksi i pasagerëve është gjithmonë më i ulët, ne shpresojmë shumë që shifrat do të jenë të surprizshme. Kujtoj që vitin 2004 kur është ndërtuar aeroporti pra me koncesionin, supozohej që 3 milion pasagerë Shqipëria do t'i kapte diku rreth fundit të koncesionit. Kurse pra rreth vitit 2025, kurse ne parashikimet që ne kemi bërë vjet, kanë dalë jashtë çdo lloj koncepti dhe nuk e është shumë e vështirë të bësh parashikime në kohë reale për 5 vitet e ardhshme. A arrin menaxhimi i aeroportit ti përgjigjet ti fluksit pasagerësh? Atëre se po shoh skanerët janë shtuar në raport me ç'është ky skaner i ri? Ky është një skaner i ri teknologjisë së fundit. Është skaner 3-dimensional. Jan nga ata që nuk kanë nevojë të nxjerrësh. Nuk kanë nevojë as laptopin, mund të mbash dhe lëngjet edhe parfumet. Edhe lëngjet mund të mbash, nuk kanë nevojë të nxjerrësh sepse detekton qoftë lëndët organike, qoftë. Pra ti nuk kanë nevojë të hapësh. Nuk kanë nevojë të hapësh dhe koha e detektimit të valixhes vetë bie nga 20 në 15 sekonda. Në janar të vitit 2021 ne filluam, iniciuam, konceptuam, planifikuam, projektuam dhe ekzekutuam projektin e zgjerimit të terminalit. Duke filluar nga ky shesh që jemi këtu, bëhet fjalë për 2. Është komplet i ri. Është komplet i ri, bëhet fjalë për 2000 metra katror sipërfaqe 3 me mundësi zgjerimi deri në 2700 nga krau tjetër, ku mund të akomodojmë deri në 6 skanera të teknologjisë fundit, nga të cilat ne kemi 2, ndërkohë dhe 2 të tjerë kanë ardhur dhe do t'i montojmë përpara fillimit të sezonit. Kemi dyfishuar numrin e kabinave për kontrollin manual. Bëhet fjalë për gati dy fishin. Është një dyfishim në ikon. Nga se ka ardhur, nga shtimi i numrit fluturimeve, nga çmimi i biletave, cili është sekreti i shtimit? Atë mendojmë se faktori kryesor që në këtë rritje ka qenë është lidhur me shtimin e operatorëve, shtimin e linjave aerore. Ndërkohë ajo që kemi vënë është që çmimet e biletave kanë rënë. Normalisht sot çdo familje shqiptare që ka dëshirë të thoj ose do të takoj njëri mund të bëjë janë vetëm shqiptar apo ka dhe të huaj? Ka dhe të huaj shumë sepse është dhe turizmi. Ndërkohë po shtohen dhe kompanitë ajrore, pash që dhe Iberia do fluturoj direkt. Një inovacion të jashtëzakonshëm që ne bëm këtu që vjet ishte shtimi i kontrollit automatik të pasaportave. Po janë, po instalohen. Atëherë po instalohen këtu. Në makinat e skanimit e kontrollit automatik të pasaportave është për shqiptarët apo për turistët? Atëherë në departures, në nisje është për të huajt, nuk është për shqiptarët, pasaporta Schengen, EU, Bashkimit Evropian, Zvicra. Pra ata do t'i shmangen radhës së kontrollit të policisë. Sigurisht ata i shmangen kur marrin me vete pasaportën, sepse me kartë identiteti do detyrohen të kalojnë në këto pajisje nuk lexojnë akoma kartë identiteti. Po lexojnë vetëm pasaportën. Lexojnë pasaportën. Kur janë me kartë identiteti, ata duhet të kalojnë kontroll manual. Shtetasit e vendeve të Ballkanit hapur, pra të Kosovës, Maqedonisë, Serbisë. Atëherë po punohet që edhe ata ne t'i përfshim tek zona e mbrritjeve, por tek nisjet ata duhet të bëjnë të njëjtin procedurë që bëjnë shqiptarët. Po kjo hapësirë këtu duket hapësirë gjigante. Kjo hapësirë tash është hapësirë e re dhe ka të bëjë me devijimin e lëvizjes së pasagerëve. Pra lëvizja e pasagerëve do vijojë nëpër këtë. Do të vijojë në nivelin e dytë të terminalit, po? Sepse neve e morëm terminalin me 13.000 metra katror dhe shtesa që është bërë aktualisht ka arritur deri në 25.000 metra katror. 25.000 shtesa apo 25.000 totali? Totali, pra brenda një viti është shtuar me 100% dyfishuar sipërfaqe terminali. Po, sepse i përshtatet shtimit të numrit të pasagerëve. Në 12.000 metra katror shtesë që flasim. Pra këtu jemi drejt ecjes, ky do të jetë ecja. Ky do të jetë pasagerëve janë në arshme, po them para shumë, do të vinë. Po, ky kat ku ne po kalojmë, kjo zonë ka të bëj më shumë me eksperiencën e pasagerit. Ne vjet inauguruam dhe vëmë funksionim 8 gjetet e reja, pra nga 5 u bëm me 13 gjete. 13 gjete ka kërë një shtirana. U bëm vjet. Po. Por si vjet, investimet kanë bëjnë me rritin e shërbimit dhe përmisin e eksperiencës pasagerit. Sepse këtu ku po kalojmë do tjetë duty free, do tjetë zonë trektare. Kjo do jetë zonë trektare. Zonë trektare, po duty free. Dhe njëkohësisht do jetë dhe lëvizja e... Dhe lëvizja e walkthrough si në çdo raport. Dhe pas keni ruajtur edhe detajet e qilimave shqiptare, apo jo? Po, po, është interieri është i jashtëzakonshëm. Me motive tradicionale. Besoj se do tjetë një... Dhe ju thatë që kjo është rreth 12.000 metra katror një pjesë shtesë. Në total gjithë shtesa është 12.000 metra katror. Plus 13.000 që kanë qenë të përfshira. 13.000 që kanë qenë. Nga këto 12.000, 4.000 metra katror është shërbime për pasagerët. 4.000 metra katror e shërbime. Shërbime, njësi trektare dhe shërbime të tjera për eksperiencën e pasagerit, ndërkohë 8.000 metra katror është sipërfaqe operacionale në shërbim të funksionit thelbësor të terminalit. Po pjesa e
e padukshme, po themi e mbështetjes, valigje, transporti, gjërat, kanë përmirësim? Jam i lumtur të them që nga gjithë shtesa kemi 1800 metra katror ndërtim të ri për punimin e bagazheve në nisje, sepse aty ka qenë, ajo ka qenë një nga problematikat kryesore që ne hasëm që në kur morëm koncesionin që në fillim. Kishim dy karosel bagazhes me kapacitet 600 bagazhes secili, por të amortizuar si fizikisht dhe moralisht kishim probleme, shpesh herë njëri punonte. Tashi kemi dy karosel gjigant me një, të shtrirë në një sipërfaqe 4 herë më të madhe, 4 fish më shumë bagazhe. 4 fish më shumë dhe bëhet fjalë për një kapacitet propozimi bagazhes në 3600, pra 3 herë më tepër. Kjo është pjesa më thatë e shërbimeve dhe njëkohësisht pjesa e shërbimeve dhe këtu si thuash, përveç njësive tregtare që shërbe restorante, bare, do kemi një këndë lojash për fëmijë. A ky është këndi lojash për fëmijë. Pra do ketë dhe një pjesë dedikuar fëmijëve. Po sigurisht fëmijëve. Për fëmijët, ndërsa pjesa tjetër është recreation, zona për rekreacion, zona për pritje, zona për të shijuar pamjen. Këtu janë gejtet e tjera të shtuara, deri tek 14, 8 gejte të reja. 8 gejte të reja plus 5. E gjitha kjo është hapësira e re e shtuar e aeroportit. Kjo hapësirë është shtuar vjet, ndërsa si vjet ne kemi shtuar pjesën e sipërme. Oh. Dëshirë t'ju tregoj diçka të re që ka këtu terminal, bëhet fjalë për dhomat e faljeve, prior room, siç është në çdo aeroport botës. Po, ka çdo aeroport i botës edhe. Megjithse ky aeroport nuk është se ka kapacitete për ta pasur një shërbim të tillë ose një ambient të tillë, po ne e vëmë sepse kanë filluar të vinë shumë edhe nga vendet arabe, të cilët janë praktikantë. Por bëhet fjalë që këtu kemi një dhoma falje që janë për të gjithë besimet, nuk është për pavarësisht se kush. Këto ndërkohë do lëvizet përmes shkallëve të lëvizshme. Secili sipas dëshirës. Ky shtim i sipërfaqe, për çfarë kapaciteti mendohet? Para së gjithash, problemi kryesor nuk është kapaciteti vjetor, problemi kryesor është peak hour. Po. Dhe në peak hour ne flasim për 2400 pasagjerë në orë. 2400 pasagjerë në orë. Dhe nëse ky fluks shtrihet në shumë orë të ditës, po. Llogarit që ndërkohë arrim 8 milion dhe 10 milion. Ndërkohë aeroporti ofron edhe VIP lounge-in, pra po, edhe tjetër, business lounge. Ndërkohë ne kemi plane për të zhvilluar hapësira të reja për sa i përket pasagerët VIP që kanë dëshirë dhe ata që udhtojnë biznes. Pra zbresim në katin për dhe jemi dhe kalon përmes duty free. Përmes duty free një që është në çdo botësh. Më të madhe të aeroporteve të botës. Ne kemi bërë një investim goxha substancial që menaxhohet nga TIA dhe Kasati Group. Bëhet fjalë për 1000 metra katror duty free. 1000 metra katror duty free. Që ofrojmë pak a shumë të njëjtat gjëra që ofrohet çdo duty free. Çdo duty free të botës dhe është e zhvilluar dhe zbatuar me të njëjtin koncept. Dhe përmes duty free-s, përmes duty free-s ne dalim te gate-et. Kjo është pjesa e gate-eve pra dhe e nisjes, apo? Kjo është pjesa e nisjes. Këtu është ka hapësirë të bollshme qoftë për vende ulur, qoftë për të qëndruar në këmbë, ne plotësojmë gjithë standardet e kërkuara nga IATA dhe manualet e operimit. Sa është koha e pritjes një pasagjeri pak a shumë në terminal përpara se të nisë? Normalisht gjithë për punimin e tij. Mund të shkojë rreth si përpunim mund të shkojë rreth 40 minuta, pra që nga pjesa momenti që sqitet në check-in derisa mbrin në gate, jo derisa mbrin këtu, sepse okay. Rreth 40 minuta. Po që është shumë e shpejtë në raport me aeroportet tjera që kanë. Shumë shpejt sepse këtu kohët e pritjes nuk i kalojnë 7-8 minutat në si mbas standardeve dhe nivelit kërkuar të shërbimit nga marrëveshja koncesionare. Po pjesa jashtë terminalit, çfarë përmirësime ka? Atëre përmirësimet kryesore janë në pjesën airside, që është pjesa e pistës dhe apronit. Sa vende ka? Aktualisht ka 21 vende, nga cilët 4 i kemi ndërtuar në vitin e kaluar. Po. Ndërkohë po planifikojmë 2 vende të tjera këtë vit.
Pra bëhet fjalë që ne do të kemi 23 vende parkimi avioni gjithsej. 23 avion mund të qëndrojnë njëkohësisht. Bëhet fjalë për 23 avion Airbus or Boeing 737, ndërkohë për General Aviation mund të ka vende parkimi për më tepër avion, sepse kemi vënë re 2 vite të fundit që janë shtuar edhe aktiviteti i General Aviation. Po, që avion jet, privat, chartera, cilët lëvizin. Ata kanë një hapësirë tjetër. Është një hapësirë diku në fund të terminalit. Po për infrastrukturën? Kemi projekte interesante si për infrastrukturën airside, pra për pjesën e aeroportit, nga zona e pistës, Sapronit dhe taxiway, gjithashtu edhe në zonën e aksesit, në pjesën e aksesit të aeroportit. Çto më thon? Aksesi, zonat e parkimit kryesisht, sepse janë këtu probleme të zakonshëm. Gati kolapsuar, po çfarë ndodh? Ne jemi në një proces të ndërtimit të një parkimi 3 6 katësh. 6 katë. Bëhet fjalë për 1000 vende të reja parkimi, gjithashtu edhe zyra, godina shërbimi për administratën, për shërbimet e tjera të terminalit. Kemi brenda zonës aeroportit airside-it kemi një hangar të ri për General Aviation dhe zonat ndërtesat e qendrave të kontrollit dhe të operimit që do të jenë jashtë terminalit. Komplet të reja. Janë komplet të reja. Pista do të ketë një proces rinovimi, resurfacing. Ka mbrëmje Lufthansa. Po. Në gjithë gjatësinë e saj, gjithë pista, sepse ka po afron situash koha e nevojshme e rinovimit. Po. Gjithashtu bëhet fjalë edhe për një shtesë të gjatësisë pistës. Sa i gjatë mund të shkojë pista? Mund të shkojë 3200 deri 3400 metra, nga 2700 deri 2700 është tani. Po, është akoma në studim dhe do të vendoset. Është menduar që do shtohet nga krahu jugor. Përpara nesh kemi dhe stacionin e ri të zjarfikseve. Zjarfikseve që po ashtu është pjesë standarde. Pjesë standardeve dhe gjithashtu mbas zjarfikses është stacioni i ri i policisë. Pothuajmet e dedikuara që do thotë charter, avion privat, jet janë shtuar si numër? Janë shtuar si numër për grupe turistike që vinë me avion. Po, ne kemi menduar të bëjmë dhe kursi të dedikuara. Kjo edhe në bashkëpunim me policinë e shtetit, me policinë e kufirit, në mënyrë që ata i evadojmë sa më shpejt, qoftë në nisje, qoftë në mbritje. Biles, kemi menduar që në trativa me agjensi turistike të bëjmë check-inin që në hotel. Pra, ideja është që mund të filloj check-inin që në hotel, me grupet që janë të... Do të vendosim agjentan check-inin në hotel, me desk, në zyra dhe i organizojmë në mënyrë që mos kemi grumbullim njerëzish pasagjerësh në zonën e nisjeve ose në zonën e check-init. Këtu ndërkohë jemi tek mbritjet. Dhe mbritjet kanë pësuar ndryshim. Mbritjet kanë pësuar goxha ndryshim sepse me ndërtimin e mezaninës, pra e nivelit +1 ku keni hapur më shumë hapësirë në nivelin. Dhe kjo ishte edhe një qëllim që u bë ky ndryshim. Këtu është rimodeluar gjithçka. Po. Dhe gjëja më interesante dhe më inovative është shtimi këtyre pasaportave i gate automatike. Bëhet fjalë për 14 i gate, 46% e pasagjerëve kalojnë këtu. 46%. Gati gjysma e pasagjerëve kalojnë. Gjysma e pasagjerëve kalojnë dhe ne pretendojmë të shkojnë të tashtojmë akoma këtë numër. Përveç i gateve këtu është shtuar edhe kapaciteti i kontrollit manual. 14 poste kontrolli përveç i gateve. Këtu është dhe pjesa e përpunimit bagazheve. Këtu është pjesa, po, për para se të kalojmë të bagazhet, desha të them që përveç pjesës teknologjisë... Si kalove mirë, si e? Po, zoti përparim, po. Drejtori policisë kufirit në aeroport. Ka ndër letësi kontrolët automatike? Na ka ndimu shumë, ka rritë kapacitetet përpunuse. Dhe shpejtësi, në? Shpejtësi, në absolutisht, është 14 sekonda. 14 sekonda kalon vetëm sa procesojnë pasaportën dhe ikën. Është shumë e sigurt. Domethënë me po e quajmë me reagimin njerëzor ti nuk e konkuron dot kurse, minimumi do marrë 1 minutë. Po do të marrë 1 minutë verifikimi i listës, linjës që ka ardhur, skanimi i dokumenteve dhe ka do kohën e vet. Tu jemi te përpunimi i bagazheve. Tu jemi te përpunimi i bagazheve në mbritje, tu rrit 30% kapaciteti, sepse shtuam dhe një karusel tjetër. Investimi ka dhënë efektin, pra nuk shohim më rradh njerëzish që presin. Që përpara që presin bagazhet. Ryanair
është tashmë kompania më e re që i shtohet aeroportit të Rinasit, me fluturime dhe destinacione të reja dhe çmime low cost. Ryanair sot në një periudhë afat shkurtër do të ketë 17 itinerare të reja. Do të kemi 200 fluturime në javë dhe do të transportojmë mas paku 2 milion pasagjer gjatë ditit parë të operacioneve tona. Në një ceremoni të mbajtur në ambientet e aeroportit, u inauguruan gjithashtu edhe ambientet e reja në funksion të shërbimit të pasagjerve. Objektivi i 10 milion turistëve është një objektiv i cili është çështje e një kohe shumë të shkurtër dhe jo e vitit 2030. Kthyer në pjesën e tretë dhe të fundit të emisionit, një pjesë e tretë e cila fokusohet në paradën e shqiptarëve. Është parada e 15. E organizuar nga shqiptarët New York, e organizuar nga rrënjët shqiptare, është një prej manifestime më interesante, më të bukura, më impresionuese që shqiptarët realizojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por dhe kudo në botë. Është një manifestim jo vetëm i ngjyrave kuqezi, por dhe i krenarisë së shqiptarëve, kostumeve të tyre nacionale, i dëshmisë së rrënjëve prej nga ata kanë ardhur. Është një manifestim që pritet jetë pra i 15-tit të zhvillohet në ditën e shtunë në datë 10 qershor rreth orës 10 para ditën në avenyn e 6 New York. Përfitoj edhe një herë përmes të materialit që do ndjekim, që risjell në vëmendje të 15 paradat shqiptare, të ftoj çdo shqiptar që ka mundësi që ndodhet në shtet në New York dhe rreth rrotullti ose në shtete tjera që mund të ftojë drejt New Yorkut, ti bashkohet se i parade që sikur se thash dhe një manifestim i krenarisë së shqiptarëve, një manifestim i krenarisë ngjyrave kuqezi. Le ta ndjekim. Tashmë e kthyer në një traditë prej 15 vitesh, përgjatë muajit qershor në zemër të një prej qyteteve më të mëdha në botë, atë të New Yorkut, parada shqiptare parakalon mes një entuziazmi dhe gëzimi të papërshkrueshëm. Ashtu si dhe shumë komunitetet të tjera, mira shqiptar të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por jo vetëm, përshkojnë një nga rrugët më të famshme të globit, avenyn e 6 në New York, duke krijuar atmosferën kuqezi dhe duke kulmuar me këngë dhe valle tradicionale, si dhe me veshjet folklorike nga Shqipëria, Kosova dhe gjithë trevat shqiptare. Parada shqiptare e New Yorkut është ndërruar tashmë në një parad tradicionale, duke ju bashkëngjitur asaj të fondit ndërkombëtar të emigrantëve, ku marrin pjesë komunitete të ndryshme nga disa vende të botës. Një traditë e hershme, e nisur fillimisht rreth viteve 1960 nga Vatra, e cila u risoll sërish dhe u pasurua me shumë evente nga organizata rinore Rrënjët Shqiptare 15 vite më parë, me një iniciativë dhe organizim të rësisht vullnetar, pa përfitime monetare. Qëllimi kryesor i kësaj parade është ruajtja e traditave shqiptare dhe zgjerimi i komunitetit shqiptar. Nëse do të ktheheshim pas në kohë, duhet theksuar se fillimet e saj ishin disi të vështira, pasi pjesëmarrja e shqiptarëve në këtë nismë me qëllime sensibilizuese patriotike ishte konsiderueshëm e vogël. Ishte pikërisht viti 2008 që do të shenjonte vijueshmërinë serioze të rrugëtimit të kësaj parade me një rëndësi të veçantë, e cila e risjell Shqipërinë edhe një herë në vëmendjen e Amerikës. Sot gjithçka është ndryshe. Parada është zhndruar në një ngjarje të madhe të viteve të fundit për komunitetin shqiptar dhe për çdo vit ajo po shënon rritje. Duket se shqiptarët mezi e presin muajin qershor për të bërë bashk në këtë event, ku marrin pjesë thuajse të gjitha shoqatat shqiptare të Amerikës, si dhe shqiptarë që nuk jetojnë aty, por në vende si Kanadaja dhe Alaska, të cilët shkojnë enkas për t'u bashkuar paradës.
ajo që e bën edhe më interesante këtë aktivitet është fakti se çdo vit parada i dedikohet një kauze ose zone të caktuar të Shqipërisë. Vitin e kaluar parada i dedikohej zonës së Dibrës, ashtu sikurse ndër vite i është kushtuar çështjeve të rëndësishme patriotike. Kundër të tjera, vlen të përmendim paradën e vitit 2018, e cila për herë të parë ju kushtua e gjitha Kosovës 10 vjetori të pavarësisë së saj, ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe atyre që u bën pjesë Batalionit Atlantiku në Amerikë, të cilët 19 vite më parë shkuan të luftojnë për çlirimin e Kosovës. Në paradën e vitit 2019, mijëra shqiptar veshën në ngjyrat kuqezi zemrën e New Yorkut për të përkujtuar 75 vjetorin e masakrave në Çamëri. Vite më parë parada i është kushtuar 100 vjetorit të pavarësisë. E kështu me radhë, të gjithë shqiptarët e Amerikës të bërë bashkë në kauza dhe aktivitete të ndryshme, duke e pasuruar gjithmonë më shumë këtë event që flet shqip dhe manifeston shpirtin e vërtet të shqiptarëve, të cilët e kanë ruajtur të fortë për katësinë e origjinës së tyre. Është një pamje e mrekullueshme të shohësh se si shqiptarët dominojnë në një shesh ku ngjyrat e vetme që mbretërojnë janë ato kuqezi. Edhe këtë vit, parada shqiptare në New York do të organizohet si gjithnjë në datën 10 qershor të këtij viti. Si vjet në 15 vjetorin e kësaj parade, marshimi do i dedikohet lidhjes së Prizrenit në 145 vjetorin e saj. Albania Roots vazhdon misionin e saj për 15 vite me radhë, duke ja dalë të bëjë një prej paradave më të bukura dhe më të mëdha, jo vetëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por më e madhja në të gjithë diasporën shqiptare. Nën kujdesin e veçantë të organizatës së rënjët shqiptare dhe presidentit të saj, Marko Kepi, por edhe me përkrahjen e shoqatave të komunitetit shqiptaro-amerikan, edhe këtë herë pritet të ketë pjesëmarrje masive të shqiptarëve, duke e bërë sërish New Yorkun të jehoj vetëm shqip, si dhe duke prezantuar vlerat e bukura të shqiptarisë në metropolin më të madh botëror.